keni ardhur dhe përsonte në Klanifornia, programin që aktualitetin e ngarkuar me probleme nga më të ndryshmet, ju a përkthen në humor dhe të qeshura. Ju falenderoj vërtet shumë që na ndiqni me kaq shumë besnikëri dhe meqense e nisa me përkthime, besnikërinë tuaj ne e përkthejmë në detyrim për të dhënë më të mirën. E fillojmë shfaqjen përsonte me çfarë thoni ju, pa diskutim me atë të papërsëritshmin Gilbert Fevziu. Opinion. Mirëmbrëma të dashur shqiptar, mirë se vini në opinion këtu në Klanifornia nga unë, i madhi dhe i vetmi, i papërsëritshmi, Gilbert Fevziu. Sonte, në pjesën e parë dhe në pjesën e dytë do flasim për aktualitetin politik në Shqipëri, pra për mungesën presidenciale, për kandidaturat e mundshme e tjera tjera, por janë politik, janë gjëra kot. Në pjesën e tretë do ndiqni një material të jashtëzakonshëm interesant që ju sugjeroj mos ta humbisni familjarisht. Është depilimi i gjoksit për meshkuj. Vajta e prova vet dhe nga që kisha frikë më shoqëroi dhe zoti Nard Ndoka. Jemi ulur aty, jemi shtrirë dhe na i kanë hequr qime për qime gjithë leçin e gjoksit, domethënë. Është një mrekulli. Mbahesha me Nardin kështu për dorë se kishim frikë të dy se mos na dhimte, pastaj nuk na dhëmbi më dhe i lëshuam duar. Mos haroni në pjesën e tretë. Në pjesën e tretë. Tash i kaloj më njëherë te pjesa e parë e pjesës së dytë. Po e gjetë kë kam ftuar sot. Dgjoni me vëmendje, nuk e gjeni dot. Bie tërmet, del gjithmonë ai më i mençuri. Bie pandemi, del gjithmonë ai më i mençuri, thrasin direkt atë. Madje madje në Fevzit jemi Tiranës, po kur kam lindur unë, mama ime ime më rastësisht ka qenë duke u ftuar në Berat, te vizitonte ca shoqjet e saj të klasës dhe mami që më kanë nxjerrë mua ka qenë prap ai, që ndodhi edhe për tërmetin dhe për pandeminë. I vetmi, i papërsëritshmi, uniku dhe tepër interesanti dhe mbi të gjitha shumë seksi, Sazan Guri! Kandidati për president në Republikën e Shqipërisë, zoti Guri, mirë mbrëma, mirë se keni ardhur në opinion nga Gilbert Fevziu, mirë mbrëma, mirë se gjej, mirë se më gjeni, mirë se erdhët, si quhet? Mirë se djeta, mirë se më gjen, mirë se erdhe, i dha njësojën. Që kemi dhe njështë? Mirë, mirë. Në besh president, e? Tentoj për të bërë një model për të qenë një president me një figurë, ndoshta Sazani është pak, por ka shumë të tjerë. Po mjaftojnë që modeli, figura, ajo që quhet. Më fal, të të ndërpresoj. Nuk mendon pak që si model, je po thua se njësoj me Likën, jeni të dy më pak se 1.70 nga e njëjta zonë. Si model nuk ndryshoni shumë, kështu si prerjet. Po mi, atë e këtë dodi, modelin e gjatë të kryeministrit... Kemi qenë në kone Recep Bejdani, s'kemi pas një president bi 1.75. Kam përshtypjen, se unë besoj të reinkarnacioni indian, të rimi shërimi, për ta që nuk ka gudaj. Unë mendoj, dhe nuk mendoj, kam i besim të thell, që ti në jetën e më pashme, në një nga jetët të më pashme, ke qenë faraon. Pra ndaj do të besh president. E ke në natyrë të udheqesh, po apo jo? Ke qenë faraon? Jo, unë kam natyrë të bashkëpunim. E ke pas atë syrin e ciklopit që më verën e fundit. Faraonët mba këshin nga tre sykshin. Ke qenë faraon apo jo? Syri ciklopit dikur ka qenë 5 cm ke njeriu. Dhe njeriu vërëntoresh. 5 cm i gjerë apo i gjatë? I lakë. Edhe tani të e shkurtuar të. Bekam frikë se mos edhe ti nga ato të ke përdoru. Ato pistoleta di që ke përdoru se të kam parën të. Shkonë në bank ti pistoleti. Shkonë në shkollë ti pistoleti. Shkonë në klan ti me pistolet në palë. Edhe të e zhvogluar. Zoti Guri. Pra ndaj edhe jetë që këto e të këshuti. Shiko, unë po përpijem me mishe me shpirtë të mbështes të besh president ju këtheve prap te pistoleta. Hiq dorë nga këto. E marim dhe mirë qënë që Sazan Guri do bëhet president. Për First Lady, do merë një dashtore në tuaj të përjeshme, Lady Gaga. A do pranoja do bëhet zonja e parë Shqipërisë, rinë në kraun tuaj. Unë e kam shprejur dhe ke ju e kam shprejur, për s'ban mëndi. Jo, e mbaj mëndi. Jo, s'ban mëndi, ja e gjotë, atë e gjotë ishte. Unë kam një pashaport, kam një shtëpi, kam një zyrë, kam një qenë, një biçilet. Dhe një milek. Edhe një grua, një zonjë, dhe një zonjë. Vetëm djemë kam dy. Djemë ke dy? Po, vetëm këto, të qira tjerët i kam e një, ondi. Pasaj, do të sajo është ti, do të shpikë është ti. Do të sajo ju? Këndoj një maqok në barë këtu, ka dali natja koma. Do të sajo ju? E ke bërë maqok... Kemi nxjerë video me Madonën, më të kemi nxjerë video me Madonën. I ke dy vjetë... Kishe video me Madonën, më kishe video. Ke dy vjetë ti, maqokën e ke bërë me kotele të një ti. Kishe video me Kim Kardashianin, më kishe tutu të programit dhe Kardashian si more me radhë. Kimin, Klojin, të jatin që u bëtë rame qaj. Shuko, ti... Ta zases, duat të flasë, goj, unë po të mbështes me shpirt, të besh president. Mu t'i është do të mëj plot se sa djali zxajtën, zoti Fevzo.
Që ja tretë inxhinieri për guzhinjer. Ashtu ë? Dhe guzhinjeri në tretë inxhinier. Atëherë, jo, më një sekondë, një sekondë ulet me regjia me vëmendje, me vëmendje. S'mund të jesh ti, një sorë edhe, një gjakje me zotin Pe. Zoti Gurit, zoti inxhinieri në tretë guzhinjer. Nësa mua, më ke thirrur për guzhinjer, për gatimet. Futja kot. Nësa guzhinjerët të kanë bërë dhe i ke thirrur për inxhiniera, për inxhinierit. Po kushtet. Ja, ato i bën Endi. Un jam Gilberti. Se ndërga. Një sobë një gjagje apo një gjagje, një gjagje. Më fal, më fal. Një fisje. Nëse do të zgjidhni. Ai del të gjajti aty. Te çajim po. Çfarë? Ose na lodo marr Shkopin, them pusho edhe mos flas për dy muaj. A do dëgjosh pyetjet e shit? Shqiptarët duan të dënjojin se dëgjoj, të jesh aktivist, ke qenë ti edhe zotri qytetar kështu i përpjekur, i përgjegjshëm. Është një gjë, po të bësh presidentin tjetër gjë. Kjo duam të dim më shumë mbi presidentin tonë të ardhshëm. Kjo më le të bëj ca pyetje. Po urdhoni. Politikanët, shumica, pinë drogë, pinë kokainë, se duan të jenë energji gjithë kohës, ti pinë kos. Qa do me thënë kjo? Qa keme kosin ti? Kush lidhja? E di u do dalështi. Se e bardha jo i bardh kos. Jo, jo. Mos e merë kosin e ngrindi, e bëm plur edhe. A mos i përzien, mos e edhe kokainë në kos për të umur gjurë. Ke rënë viktime ati trafikantit. Sepse edhe njerëzit i, po t'i vësh re, të shqetësuar disati. Profesor da të ashua i, po që po bënë ca figura me kohë. Por, po ta dishmirë. A i kosë të bënë të t'jesh popull parak. Sepse kur vjen një uajti, nga jashtë në Shqipriti, e zëbarku. Sepse nuk ka lidhjen genetike të të parve të vetë, që është me enzima parazitët pozitiv, shqiptari e kaktike. Që këtu t'je i lidhur me të parë 20.000 vjetë për para. Nësa, një popullëri, një kombiri, që nuk, edhe kjo ishte ideja që kosi, duke kërkuar kjo UNESCO, si një, të UNESCO, si një, jo vetëm ushqim tradicional, po si një element i kulturës, qoftë ai objekt, qoftë shpirtëror, qoftë jo shpirtëror, që ky popull nuk di se çka nën kem të veta. Dhe tallesh me kosit i pa, ajo ka qëllim të lartë. Jo, dëgjoj, do ta kuptosh. Unë dua të kupton dot se nuk e syrin e mezit ti, ciklopik. Nuk e gjet. Do ta kuptosh pastaj sa vitesh atë. Dashur qytetar, shqiptar më zgjodheni. Pikos dhe shikoni sa spatës do bëj sot. Imagjino të pinë kokainë me gjithë mend. Do shpërthenesh në afisë çudira, nëse. Zoti Sazan, më shkeni ardhe me dosjen me vete. Bëjmë sa pyetje për legjislaturën me gjithë mend tash edhe të flasim vërtet për politikën. Sa orgazma ka lënë në ditë? Jo, s'kam dhënë ndryshimin nga 18-10, 15-10, deri sot, një soj. Pra sa? S'kam dhënë ndryshim, Allah, një soj. Jo, po sa? Por e një soj. Po një soj mares, po sa? Po tha e, i tha i, sa ti tha i, pes i tha i, po ti tha i, një i tha i. A, ti e si a i që vazhdo me një, vazhdo me një, me një, ajde, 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 sa zanë shkëmbi, ajde. Po, shkëm njëri këmbi. Shka arre të del efekti kosi që të fillojmë të flasim të mamë, që fillojmë zjatë shumë. E pjesë shumë kokë, e ngrënë shumë kosë. Sa arre të delë kosë që të bëjë mua betë amam? Filoj të bëjë pjetet për gjithë shkurt. Po shkurt o shkurt, se bënë artim për zhë gjithë më bërë. Po jo vetëm ju pra, jo vetëm ju, po keni shumë të tjeru që se keni me atë styrin qiklopik, që e styri orientuse. Orientuse. Ore se na hëngre me këtë styrin qiklopik, mos e dyke dhe ti mos ke tre, mos la bën kotë. Po jeshtë pa dukshme. Do vitë të kontrolloj balin. Po të kërish pa dukshme në sketi më vaj. Po të fut ka ca vesh. Dakor. Zoti Guri, pyetja e radhës. Askush nuk ka rrëzuar dot Ramën që kur ka marrë pushtetin. Më thuaj formulën si do të rrëzosh Edi Ramën. Me anë bashkëpunimin, me gutë ditës me pambuk. Pam, pam me pambuk. Bashkëpunim. Çfarë? Pam, pam, po presi ai. Bi, pam, pam. Me pam, pam do të rrëzosh Ramën ti. Dhe s'po do të gure, ti do të me pam, pam ti. Po jo, ata e ka thënë mi tat bëj frashë. Shqiptarët me luftë kanë humbur shumë. Me dituri do të ai edhe kur e vran atje në Amerikë. Arsimoni njërësit, vetë ditësoni pop. Asi president, asi kërëministrët nuk e ka legjitimuar shpit publike. Dhe ne përna platë shpirti. Opinion juaj për të qështje. Po mendoj se... A do në lëni, ti apim lekë dhe të marojnë punë, ti ikim dhe tjetë me licencë tjetra, mos bëj burg. Në fakt, ajo që është ndaluar, e palishme, nuk ka ekuilibër me të lishmen. Kështu që nuk janë budallëna ata aty. Atje në Franci gjen mullin rush. Një gjë e vogël, një vend i vogël. Po, mullin rush me licencë, nuk ka licencë. Pra, atëherë më mirë me licencë se sa djesh ti në gjatë 3 muaj gjen 10 hotele në mënyrë të palishme. Kryli më mirë licenso një gjë me licencë të kontrolluar. Do mendoj licencosh? Po, të kontrolluar. Sa zanguri për president? Do na bëj spi publike.
Do plasin shesit. Do votori sa zangurin. Do bëjmë seks më në fund njerëz. Do shpëtojmë. Erdi, erdi. Do ham dy lukë kosë të marim energji e do futemi aty do lëmë rogën për gjithë të more. Falë sa zangurit, ajte të përqafojnë të puse. Po pse seks të që në fitim, po pse nuk të që në fitim. Pse nuk të që në fitim, po pse nuk të që në fitim, po pse. Se nuk e, o të ëngë se atë që nuk tuhet, fyrin e ciklopit ëngë, fyrin e ciklopit ëngë. Ja, ku e ke, ku e ke. Në ma ta putë që fyrin. 5 cm e paske, paske si këtë vogët për skagjit. Për e pajgjështë, maksimumit. Dhe zotrinjë. Maksimumit. Ishte Sazan Guri. Lamë dhe mirë, ju përgjafojt i gjithë dhe takojmi javën e arshme me mua Gilbert Terzilu. Një nga problemet më të mëdha të familjeve shqiptare është ai fëmijëve që parazitojnë në kurrizë të prindërve. Ne do të shohim tani se si po shkojnë punët në familjen tonë që ka pikërisht këtë problem. Ndiqeni. Oba. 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 Na e 20.000 lekë shoku, do dal me shokut. Na mo na, lene se po fle baba. Është i lodh, erdhi, u la ushtri. Ç'e lodhi këtë Maria? S'po mor vesh tash. Pse u lodh? Për çau lodh? Unë tu 20.000 lekë tu për çau lodh ky. U lodh erdhi nga puna, u la ushtri. Iku prap doli për punë të dytë. Ka fillu dy punë kjo? Po. Ky pra ne e bo këtë punë. Bo nga dy punë, vjej lodhë shpije, bo dhe me kësikur fle, që mos më dhonë mu 20.000 lekëshin. Sigur, e gërë të reqë po. O, ba. Pra ty. Na e 20.000 lekë burë. A e një gjënë që e thotë, beja. Në vend që të filloj kjo punë të parë, du të vazhdoj baba të punoj punë të dytë. Unë 65 vjeç burë. Ali, po për ty pa po menon? Po për ty, o baba, e kom menu këte që thu ti, po unë s'kam pëse filloj punë dytë, o dha, unë s'kam fëmi për të majtë. Kurse ti ke fëmi për të majtë, du të bësh dy punë. Do vi shpi, do me apë 10.000 lekëshin, o dha. Ja, e shef për ty, pra menon? Po sigurish më burë. Për ty, se... O baba, o baba, një minutë. A e kupton ti se që për thotë, që nësë për mërë vesh gjë, fare. Po një më ta shpjegojën, o babo, një gjë, o mamo, një gjë. Unë, po të bëj punë unë, unë do i morë ato lekë, do i bëj rushë, kumla, e bilardo, e bira, e budaliqe. Kurse ti e burë zotë një mërë dha, bo 2-3 punë, bo 2 punë, e rejse lekët shpi, ne fatë, mje bu 20.000, mje 20.000 lekë. Mje 20.000 lekë, amon, mje 20.000 lekë. Pa 20.000 lekë tja. Se të të me shoko të burë, ha? Ha pra. Kjo që kërkove 20. 20, 20. Ha pra 20 që, arifo. Afro, afro. Afro. E ke problem tja për 4-5 që? Jo, më babo, përsa u lë. Na, arifo. O, babo, babo, babo. O, babo. Arif. Pa dache. Arif. Pa që pësës. Jo, qunin, jo, qunin, a mand keqë. Na. E tërpske. Pa pikë kërti. E dhe përkaj! Arifo, lere më qunit, ali më më bëjnë shërma, Arifo të shi! Gjene qunin, e? Gjene qunin! Pa të lekët komit, ku ti marrim, ku? Ja japun nga të mijat, ja japun nga të mijat. Ja japun nga të mijat. Ja majnë! Pësa të të tujat, nuk janë të mijat. Nuk janë lekët në shpisa të na. Po mi ma babo, më falë, ti nuk mjep. Kësa i thu mos i jep, që të bëmë mirë, po dalë po vjedhë pas qyra makinash. Arifo! Thuj pra, thuj! Gjej pun! O qa gjej pun? Jusë mjep një lek, mlinit mërë me biznes, ti fitoj vetë lekte mija. Ku ta gjej punën unë? Pa ka ka me pun, ka ka pun. Ja, ledzova unë gazetë. Pa s'ka gjo gazetë, ase kena pa i që njerë mo. Kishte një shofer kamioni ma pagushin me euro. Mere mo, mere, mere. Ha me mere i herë, kape mo këtë shkret. Vete se s'ketikur rratë telefoni. Këtu ma? Mort drejqit, mort me gjithë telefona. A ti ma ke ble? Pa unë të ka ble. Pa hatë për, gjegjë e filla punë. Ideal kemo, s'bëj këshu për i këtë shimo. Gjegjë aty nga. I sekund. Pagusin me ero, Arifo. Pa mi me shëkyr që pagusin me ero, pa hun pra filla e punë. Ja, një gjohë. Alo? Alo, përshëndetje. Alo? Po, të të gjoj. Lene se që ka rospim duke. Po, qërën si ta, Arifo, ku marrë e ti të gjoj shajo? Alo, zotri, si ka luat? Kemi parë këtë njoftimin për shofer në një kompani të huaj. Po, është vërtet, bëdë fjallë për dy rrugë në ditë Tiranë, Durrës, me më fëgonin tonë. Ngarkon në Durrës.
shkarkon Tiranë, orari 9:13. Mirë. E shtunë e djelë pushim, 800 euro rroga, më sigurim më tëra. A tashme? Okej, më falë, zonja po zotëri, që të... Zonj. A, që keni zonj, që nga zonj, që nga zonj. Unë të kishe kuptuar. Më falë, një qëfar kompanije e një ju? Ne somos una compañía de españoles, o digo, si un tiene de la comisión. Compañía española. Edhe një herë lutem se kemi qenë dobë të gjutë huja. Compañía española. Ah, dakor, dakor. Atëherë faleminderit, po nuk më intereson. Natën e mirë. Po vetë morë ato zotri tani, mos. Natën e mirë, natën e mirë. Po jo, vla, jo, jo, vla. Po jo, si do punën kompanijë spanjolle unë. Po e peqa i boni Villarreali Bayernit, mrafi Bayernit, futëm unë kompanijë spanjolle. Po jo, qëkoj si legend aty ku në kanë rafe, aty ku në kanë bështyje. Po jo, babo, jo, babo. Dhe këtë, shko fillo, atë ku kom fillo unë punë të të. Atë që kashë. Qa ke filluar? Ku, Arifa? Po mima, okej, shumë mima, e bëjë unë punën parë, e bëjë punën e dytë. Qa ke fillu? Unë? Pa, qa ke fillu? Qa pozicioni kom fillu? Qa pozicioni, ja? Vertikal, e po datë? Qa kjo punë, Marifa? Po ti, ke 20 vjetë sri do të horizontale, babo, do me netë vertikal. Po i, o babo, ma, po i, po i, po i e tha farë, o babo, i e tha farë, zë më ka thonë mama. Një minutë për tëja, pusha! Pusha, pusha. Kom fillu ndims krik. E ke pasësht ndims krik? Masë më tjesh mu. Qa o kjo punë, babë? Ma gjithë të spikrojë. Shhh, gjithë të spikrojë. Ke prasishe të urat e mdhonja që në gjenë makinat? Pa. E, të shti që është trajnë tu energjia, e fikin kërëndin. Aha. E në futëm unë poshtë urës, e në maj makinën. Shhh. Ta ma bëtha! A pa, fila! Po jo, o babë, i sekund, i sekund. Arifo, që ka punëron kjo. Po si mund t'i prej, e, po si, a ke turpi herë më burit Kjo është përqeshmo, kjo është shko shtë i thush shokve, qa e ti, filoni, qa të punë baba, nim skrik. Jo, Arifa, jo, nuk e bo që një këtë, jo, Arifa. O, babu, me këte po dalë, po fitoj legu në dhe, dalë rrugë, e, Tirana, e kom babën, nim skrik. Po fitoj kam legë me këte. Nuk përqenë, një bizet mi lega, babë. Nuk përqenë. Një bizet mi lega, babë. Se ke pa të që. Një bizet. Më shtro se marova, vdikja për të hongër. Që do një me hongër, e respekt një këtë do një me hongër. Do me hongër, se është shilok, do me hongër. Qa do me hongër, Arifo? Ma vepra mo, që e ke gatu për të tonë? Makarona në biftek. Ha, sildi makaronet, endi biftekun, edhe të marim punë. Një kështu. Arifo? Ha? I hongër e qunë në gjitha. Ishte i lothë, më rafë pika nonës, ishte i lothë. Ka ne gjithë ditën. Të dhoma atë janë cëllarë, o babu u qmenë, miku të unë, e kam hongën gjitha makaronat. A mi e pi 10 mil eko, babu, dalë nga shumë. A të bëj dyvez, bëj dyvez, dyvez të kuqme. Ha, një poja dyvez. Dyvez. Po hike pra bëj dyvez, dhe, hike bëj dyvez. Po hike pra ma, i hongre ti. I hongre dhe të... I hongre qunë, jari, po ishte i laf. Ka nejtë shumë sot. I qunë ke. E na to i hongre? E na to i hongre, i qunë ke, për zonë. Hajmo të Arifo. O rritë fëmija, o rritë shpija. Tani do të mirëpres atë i cili më në fundu rikthye në identitet në profesionin mëm, kritikun Rafael. Përshëndetje, përshëndetje, falim deri, mosu arxoni, përshëndetje, wa, e dashën. Rafael. Sa radhe do bëj një piruet, ndryshën nga ertë tjera, vlën për të përmëndur faktit të lumët, urime, sot je bërë te për normale, bravo. Rafael, nuk e dija e beson, kjo është komplimenti më i bukur që kam dëgjuar ndë njëherë, dhe tani e kuptoj vërtet pëse e single. Ja, shikon. Maliniteti në këtë skenë nuk ka fund të dashën, po që i dhe ka kjo tani pëse të thuash të gjëra për mua, në të thash me zemër. Edhe me gjithë zemër të thash pëse e single, si do që tjetë. Rafael, qëpar filmin do kritikojmë sot? Pse me filma do me rëmën tërkojës, e dashën të lutëm, jam tjetër haj, tjetër nivej. E të meshme, unë kotë humbaskojnë me ty, o kemë thuaj për qëpar dhe kujti e shqitur sot?
Po pse, vërtet me ndonë se gjithdo gjë ka vlerë paraja në këtë vënd? Po moral integriteti, unë ka moral integritet e dashur. Tek ty ja. Siguri që ka për mua, tani unë nuk e kuptoj gjithë të negativitet të ndërje, vetëmi arsye që kam shpjegim është që të karanë në kokë për mua. Por Rafael, më ke fiksi me dashur. Pranoj, ta marim vesh të tërë, s'ke shansë, po t'je shtuaj që më ke fiksi me dashur. Por Rafael, po t'ishe mashkulli i fundit këtu në planet, kur zot i hidhja sytë, Rafael? Zdo i hidhja sytë, jo. Do shikoj, për shemë, unë dhe asgjëja, do shikoj asgjën. Asgjën, gjithmon. E dashu, Rafael, sa kalim... boshe që je. Hajde, s'ka problem. O, faleminderit, kërë e thënë nga ty është kompliment. Faleminderit, dashu. Atër, me qënë se ju keni hapur shumë të drejt për drejt dajme, unë do merë me punën time, nuk do merë me juve. Fare, të lutëm shumë. Po, do flasë për presidentin. Për presidentin? Pa tjetër. Kemi ndonjë emër zyrtar? Shqipëria e dashur ka nevoj për i president, ka nevoj për i figur, që ta përfaqësoj shqiptarët. Edhe unë mendoj se ka shumë që e meritojnë t'jen president të Shqipërisë. Do më thënë, pas kemi emra zyrtar? Emra zyrtar nuk kemi, po unë them ata që e meritojnë. Tani unë doja mendimin tim e tash, nuk dikon nga turma unë. Të të dëgjoj. Dikon nga tufa. Atër mendimi im, regjia pak ma afër t'lutëm klo zap, atër mendimi im për presidentin që e meriton të jetë, është Sazan Guri. Përshëndetje Sazan, përshëndetje la. Sazani nuk e kisha dëgjuar në fakt në emrat. Sazani e ka deklaruar në vetë që aspiron të jetë dhe mendoj se e meriton. E meriton, është figurë e pastër. Se mendon? Po ku ka më mirë se Sazani tjetë presidenti Shqipërisë? Sazani është aji që vlerëson çdo centimetër të këti vëndi. E mendoj se e meriton tjetë Sazani. O, Rafael, mos të ka dhenë para Sazani? E dashur, po qanë të deklarata të një ndaj me, unë nuk e kuptoj me siguri, ti më ke fiksim, se nuk mund të fuar gjera tila. Tani jo, po para, unë flasë atë që mendoj me zemër. Unë mendoj se Sazani tjepi një shkep se të bërë librasht, a i thotë kjo është pështari që përdori Prometeo për të sjellu zjarin njëzimit. Andaj, a je i bindur? Kjo është figura Sazani. A je i bindur që duhet të jetë Sazani presidenti ardhshëm i Shqipërisë? Sigurisht, e kam bindje time, e them të gjë. Dhe për atë që të thashun, nuk ka asgjë. Për çfarë? Që ke marrë disa lekë. Po çfarë lekësh ka Sazani tani, 200 euro me zorin zori ka xhepi. Nuk ka lekë, fal. Ça thash? Vaçë. Po e thënë që i ke marrë 200 euro për ta përmendur. Po kam bindje kot ver, nuk mbaj mend nga çeti e di, kam çe verën nga shtenja 3 pran detales. Ti pas ke marrë 200 euro. Okej, kemi ndonjë emër tjetër? Jo, nuk dua të, po, emër tjetër po, ka është një emër tjetër e cilin kam dëshirë dhe aspirat ta them, sepse është një figurë që mendoj se meriton. Regjia pak më afër në këtë moment, se kam close up, mendoj që e meriton Spartak Gjela, avokati. Spartak, përshëndes vla. Dëgjoj, asnjëherë nuk e kisha dëgjuar në listën e pretendentëve Spartak Gjelën, a? Spartaku, taku është taku. Kupton, Spartaku është avokati. Sa lekë marti? Po çi dhe kata, se kuptoj pse më thua gjëra të tilla ai tash. Ç'është ky gjithë negativitet ndaj meje tani? Një fjalë të thashun fillon musulmon. S'ka marr lek fare unë nga avokat. Unë po e them se avokati e meriton. Ke parti ndonjëherë është avokat tjetri? Po? Ka studiuar për avokati, njefti ndonjë avokat? Avokat një osa duash edhe që kanë studuar, du më thënë, deri tani më vinë mënd 487 persona. Pa, mi mërë të janë detaj tani, mosu kap me fjallë pas fjallë. Avokati ka marrë dhe të mirë me Amerikanë, të unë mendoj se i president, s'ka më mirë se i president që i ka mirë marrë dhe me Amerikë. Pa, s'ka dhënë dolar, du më thënë. Jo më qa dolar është nda avokati, 100.000 lekë të qeta ditë që i të rinë në gjepi. Qa thash? Do të një pas ke marrë lekët. Jo më se kam pirë verë edhe në tje dje kam qepë verë në dalë në dritare pinkë në verë në kështetë. E pra për kurpi gjithë mund të vatë vërtetën. Jo, them të dalë që nuk dojë të thotë. Me ty në dëgjo. Atër e dashur. E ke plëcuar pagën mujora, po kemi e emra të tjerë sërish. Marina, je shumë e bukur të fyrës non stop, zista ka shë shumë tojsh. Po të më thuash fjallë bukurës, bukurosh dhe vetë ke vënre, po shumë më të them tani je bukur, shife, edhe më nësë bukurova. E kuptoj. Filota praktikosh e dashën, se ke ngellë shumë e shumë tuar shumë. Duhet të, po, du t'ja të salek praj që t'filosh të komplimentosh. Po. Si po. Dakord ja. Si po. Sepse arti paguet e dashën. Nuk kam, tani unë do të them diqka, që t'a vërtetoj që unë punoj pa pages. Unë kam një emër X. Një x emër, regjia mund të vektu, që e meriton të jetë presidenti kombit shqiptar, e meriton të jetë edhe të rritë gjatë emri shtu dhe numërimit cëllarit që të kontaktoni dhe që të ambush emrin. Si të t'japin t'y lekë dhe t'i e thua kështu hapta si? Shiko, e dashur, ty është biznes, nuk ka lidhje tani. Unë po japë mendimin tim si qytetar, si analist. Êshtë mendimi shqitur, më. Po jo ma e dashur, ma di e bëjthire e fezjut nëse do, unë kam me opinionit e mja. Të sinqeta të pastra që dhe numre të cëllarit e keni këtu kush do që tjetë në vëndin bosh të të më kontaktoj. E shojmë, prezim të sa minuta, po të merë njëri, apo jo? O, një sekon. Direkt të morët? Jo, alo, me mo qamo. Qamo. Po qa shuati? Po pësit nuk i kontrolove në filim? Po se latë nam tani,
Mizeria. Qa ka mo? Mizeria, Sazani. Qa? Mi ka dhën fake leket, 200 euro falso. O Sazan. O Sazan, të lutem shumë i dashur të dola në të vëklan, të përmënda. 200 euro fake. Kujtja fusta një, dhe la... Dhe ndryshosh mendimin për Sazanin. Sazani s'bën për presidentore. Rafael, falinderit, Rafael. Se kushtar, tha shumë që bën Sazani. Dhe gjo. I që një Sazani, nuk nuk... Rafael. Spartak gjelën futeni. E të petë për Rafael. Shika, shim, shika. Gili, gili, gili. Gili, gili, gili. Mirë se erdhët, qoku i smet. Mirë se erdhët. Ju jeni kumbari këti fëmije. Ja, mëre Gjevahiri, ja. Po, po. Ja. Më dhe po, po, kur të mund jo. Dakord. Kumbari fëmijesë është nëna parti. A shu është? Nëna parti është. Urdhëroni, shoku Ismet. Përshëndetje, shoqja jeta, përshëndetje. Mirë se erdhët, o shoku Ismet, më falni se nuk ngrihem dot. Nuk ka problem se je e pamundur, prandaj nuk ngrihesh. Po, si ndihesh? Shumë mirë, shoku Ismet, doli me të parën. Po pjesë e shoqjen jeta, që po këti, ti e bëre? Jo, jo. Jo. Jo, thashë, po se bëre ti? Jo, jo. Si ndihesh, shoqjen? Jemi shumë mirë të dy, o shoku Ismet, falë shokove të maternitetit, edhe djali Buçko, 4 kile djalë. Mirë, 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 djali, mirë, op, si që do partia, si top që qënka. Si top që. Dhe gjo, shoqja jeta, mos të të ngele të hatri, po i paska njarë qik më shumë Gjevahirit. Të them të drejtën, o shoku Ismet, mua më duke si kur njanë më shumë nga mua. Ue? Të thashë. Të thash që më kanë gjarë mua, sikur e kam gjirë nga hundët. Po, sikur e ka gjirë nga hundët. Hundët. A i shi, dhe flogët i ka këshu të rëna këtu në maj. Si të këti fikë. Ja. Tu të toqi, ta qi si to. Rëndësi ka që të jetë mirë me shëndet. Ajo, shkru. Me shëndet 4 kile, ja, i kanë gjarë një vajiri, të thamat. Asu. Ja. Koklet. Urdhëro. Dhe të qarënë. Fiksit të Gjevahirit. Shumë më njët. Apo jo? Shumë, jashtë mase. Provoj, qa njërë të Gjevahirit si aji? Ui. Punoj një qikë me të qarën, Gjevahirit. Punoj një qikë. Pa tjetër. Pa tjetër, shoku i smet. Po, si e more veshti Gjevahir, si ndodhi? Ja bën surpriz shokët e hidrocentralit, o shoku i smet. Në fakt... Ata nuk i thanë që unë do të lindja. Qande si e Gjevahir, kure merë veshti që do përpa? Në fakt të them të drejtën, shoku i smut, a, i smet. 15 muaj largë. Kupton sa e vështirë është, dhe kthehesh në shtëpi, dhe gjen gruan që do të gëzoj me një fëmi, me një djalë, e kupton që dhe është lumturi. A ka lumturi më të madhe se kjo, o shoku Ismet? Jo, jo. Ska. Ska, s'kefaj. Ska. Ska. Kur ska, ska. Ska. Këti bëjmë. Gjevahiri fiksë moj që në të qarë. Kopje o shoku Ismet, kopje. Falemderi. Ashtu e ka zërin burëror si të Gjevahiri, të gjot. Për emër, keni mendua për emër? Që emër do t'i vini? Më falë shoku Ismet. Ismet. Gjevahir. Nuk e di pëse. E ke nga që e bërë baba, e kuptoj unë. Nga dëshira, nga qepi, ku di unë. Ba të fut e brënda, fut e brënda. Jam shumë një emocion. Do të fut në spaç, do të gjerë të tërbaç. Po më gatru emrin mua, si kur jam do vichun. Po së përfitoj që jemi tanët, se një shogjenjeta.
Ashtu është, ashtu është, shoku Ismet. Dakor, shoku Ismet. Kuelam, të emri. Që emër do t'i vëni mo? Tani t'ju them të drejtën, nuk e di. A du t'a pranoni ju, shoku Ismet? Sepse dëshira ime është që ne t'i vëm emrin tuaj. A i të quhet Ismut. Met. Jo, në asnjë mënyrë, ka figura më të lartë se unë në parti, ku të shikoni premër që javën i fëmijës. Unë o shoku i smetë, doja t'ja vendosnim e në verë. Jo, ashtë lartë, ja vashë, u këpute në bifi, jo ashtë lartë, ullë qikë më poshë, ullë qikë më poshë. Keni shokët e biros politike, ja, pëse javën i muo, si shoku muo. Më pëlqenë, mua. Pëse se pëlqenë, ka ti? Më! Më! Do një emër më modern. E, më ndryshe pak. Po, shoku i smetë. Vëjani Rita. Rita? Rita? Po, Rita është emër grua, jo, shoku i smetë. Slua, moj, se në... Ua. Do pjellim në nësi ti. Rita. Po, shoku Rita Marku. Ua. Ua, të shkëna. Pasë të falet se. Je Leon. Mendoni nga këta shokët e lartë, u dheqës atë t'i vëni. Më falë, shoku Ismet, po si kur t'jave Mehmet? Hajde këtu, hajde këtu. Mehmet. Hajde këtu. I ka t'je. Urdhëro. Ullu, dhe gjohë që të themë unë ti edhe ti. Po. Edhe ti. Po. Mehmet një, Beqir dy. Mos ja vëni këto emra, se këta nuk e kanë në punën në mirë me partinë, me kuptonë. Është lafë nga brënda. Po nuk kadri, kanë... kadri. Ka... Jo, ka... Po, kadriu... është më kej se këta, së nëzura në gojfare. Kadriu... Që si ja vëni Adil? Si shoku Adil Çarçani? Adil. Adil më pëlqen. Më pëlqen Adil. Shumë bukur është. Adil po. Ose Ramiz. Si shoku Ramiz. Ramiz më pëlqen. Mua shumë më pëlqen. Ramiz apo Adil? Adil më pëlqen mua shumë. Po vjani Radil dhe Ramiz dhe Adil bashkë. Ose Adriz. Adil dhe Ramiz. Adriz. Mua më pëlqen shumë Ramiz. Ramo. Rambo. Dhe gjoha mua këto lejto Rambo. Po ja vore Ramiz dhe flisti Mizi shkurt. Mizi. Mizi. Po, dhe Mizi më rëzjet. Mizi, ashu. Mizi, ashu. Dhe të qarën të hollë dhe elegante si ty si mëze, ka ja të gjojë. Ja, qa dhe ti tani? Aqe, të gjojë ma. Gjdo mbas dite, nga ora 7 deri në orë 9, do mbilesh në depo në palatit, do marrësh fëmijën me vete, do e cimbisësh fort që të qajë, do e dëgjosh si qanë aji, që të qajë dhe ti të mësosh të qeshurën, se po në amorën vesh, do pjellim dhe unë dhe ti si shpolli jo të qoqe. More vesh, apo jo? Dakor. Dakor, që duhet që e qara e ti, të njaj me të qarën tënde. E kuptoj. Jo me timen. Meresh! E kuptoj, shoku Ismet. Tani. Tani do vete të qaj. Kur do nisesh prapë për fjerëz? A i me si po pret të niset. Sa më shpet, më presin shokët atje, të hidrocentralit drita e partis. E ka marrë do bëjmë inaugurimin atje me shokët. Mirë. Do kënaqemi. Do ndëjnë kje një 8 vjetë atje sa të mbaroj fjerëza, se di unë që do shumë ajo. Po, po, sa... ka punë shumë. Sa fëmi do të bësh gjithë se, Gjevahir? Në fakt, unë kam qef 5, po patë mundësi. Po unë nuk punoj me naftë, more, Gjevahir, dhe më mbite. Se si e vetër ti. Ka ndërguar dhe telon në molas. Do dhe telon ati fëmi. E... Ka punë partia. Vësaj tjetri që meret me flutrë në përfshatra. Do dhe ai fëmi. Në gjeli dhe brethur me kamion.
Tu ka porositur 3 dhe ai. 3. Shkojun. Ti jap spirti shejtanit un. Jo, shoku i Smet ashtu është, ashtu. Më vjen keq. Po, do bëjmë smos. Faleminderit. Faleminderit. Shoqja jeta. Blidhe veten shpejt që të përpiqemi të aplacojmë dëshirën Gjevairit. Gjevair, si se thash, 7 me 9, mësot të qashti fëmija, se na do pjellim dhe onë dhe ti si shoqja jeta. More vesh? Pamela. Hajde, pa me trasikime të mëteshme. Faleminderit. Faleminderit, o shoku i Smet. Faleminderit. Me ndërqosh. Mos, qa shumë, mërë sigur ma bën kastile, mërë për një. Qa pak si Gjevairi. Mësoj e cipi, mësoj, jepi gji, jepi gji. Jepi, jepi u shqirë. Ja, tani, tani, të ti jap, tani. Miru pashim, shoku i Smet. Miru pashim dhe mirarsh. Sa i mirë që është. Është i mirë shumë, shoku i Smet. Shumë. Si ja vendosim Adil? Jo, mua më pëlqen Ramiz. Mizi! Jo, shoku i Smet sa Adil. Mizi, mizi! Adil! Ja, qikoj si da ato! Mizi! Me do shuri, pa njësit në të mi. Do të dalimi tek një tjetër numër. Kush po sret mua tani? Valenka, moj Valenka! Nuk takojemi, do të takojemi. Po që kërë bërë mami ti, s'na e varë më fare njëve. Si ke qenë? Qyqa, qyqa, qyqa. Qyqa ti? Pas ke i shpirtin e? Po si ke qenë? O Valenka, po si e ti moj? Shumë mirë, gota. Mirë. Burri. Mirë të gjithë mirë. Kashfia. Mirë, mirë. Bota televizive. Gjithë mirë janë. Ka lezet. Ti më thua njerë si e. Duke shumë formë. Varë. Po me të fillu me të hapë barkun. Do të të prish ditën, darkën, ditën e nesër me gjithë javën e qatë këngel mas javën. O, Valenka, unë e kam lënë me ty atëherë ku ishë duke fituar gjyqin. Qa ka ndodhë? Kë gjyqë, më, ma të skarda bundrë, se ka e shirime në failin tim. Qa ka ndodhë? Ma qami motër, i huma dy seancat e para. Pse? I huma pra. E qa do bësh? Do të ahudhë në gjykat lartë. Në gjykat lartë, këmë të ahudhë. Ajo s'ka shansë në bot me morë mu, burin jo jo jërë, po dhe gjysmën e shpisë si që pretendo. Mora ca leksione private keni që bani, po do t'ja dalim, tha. O, Valenka, mendoje mirë këte, ose mund t'humë bështërishë edhe duhe dalësh nga shtëpia, kështu si po e thua. Të dalën nga shtëpia? Po. Vete me vdekme. Po nëse unë gjyqin? Me marë që nga komët. Valenka! Qife erdi. Ami Valenka! O, si e Marina Qabone, si ka Luqike, mo e bukur nga afër i dreqë. Faliminderit. Që i kam shoqit e më të bukra në gjithë kohën. Erdha me cilë celularin. Që ta marrë vesh ku shjeni juve. Prezentohet. Si e Marina, unë jom Tefta, jam shoqja burrit Valenkës, që komori shpi me qëra aty, i dho me qëra ke shpi e këtyne. Qikësia, si ato panjot shtetrore, që kanë që kërru e kavajës. Okej, unë të njohë shumë mjerë, nuk njohë personalisht, po historin të adi përmëndësh. Kush e di që atë ka broçkullis Valenka, Marina? E një gjobë me veshtet. Rezikt ka thonë që dona me e qit ka shpia me gjyqë. Se shë vërtet kjo? O, t'ka rejt, Marina, t'ka rejt. Shifi që këshoqet, Marina, mos beso verbërisht. Një gjo mu se mu këshoqet vjetër. 30 sekonda ka që ka ardhë dhe i lëshoj 3 karikatora. Imagino, 3 regullisht me ty, ajo, Marina. Më dy gjo, Valenka, gjesi që bërishë shumë i bukur se soli telefonin. Celularin? Po. Ti këto se i plasi aset për celularin ma sildi mu. Se për që ta soli? E ka sild për interesat e vetë që ti qojnë i mesaj, unë e ti them. Shiko, hajde se... Maroj lavatricja parë, hajde futi ato, pistliqet e tuja, leveret e tuja. Nuk i plasë farë për mua, sajtë. O, Valenka, po që për lavatricje, një mora ato reckat e tua, i për reckat që i mori, i bëj pra për lavatricje, kupto? Marina, ki kujdes ka shoqnia keqe, se të shuj kanë rena. Tani që ta... Po fletë për veten. Jo, se tani më bët lëmsh. Unë nuk mendoj që Valenka më ka gënyuar, po si doj që tjetë. Si e ka njohur zonja Tefta burrin tuaj? Në failin. Që të të shpikoj se ta kom thonë dhjetër për se mamen, ke qenë me barra tërë, ka la memoria tërë. Në failim, shkoti gjithmon ke, se është se djafi, shkoti gjithmon ke dyqani, a ka mundësit sjarohemo se pëmpyt, drejtusja emisionit.
Dhe çfarë ndodhi? Shkonte ke dyqoni, edhe kjo që ti të kishte mundësi me ta ku çdo ditë, ipte nga 100 gram gjalp, nga pak domethën. Me strategji mendon? Ja, yeah, pra, yeah, se nuk shes gjalp. Edhe gjalp edhe djall, dhe ky nella im s'është nella i shkret, është gjinaf. Në fejde është buri mirë kështu. Po ja kjo e prisi. Kjo është mendon? Stër karabuxhader. Ajo e prisi. Ajo na prisi familjen, ja. Fajin e kanë burrat gjithmonë ta dish. Qyqa, hu. E ne kështu ti, Marina. Është vërtet kjo që po thot apo jo? Nuk është fare vërtet, Marina, më vjen keq. Po Leça thot Valenka ka katrishtimi, me thon drejtën, se ajo është i femën e ulët, që unë s'kam. Shiko, mos më plas fare i herë për atë në failin, se ai e ne më u bë konkursi i burrave më të shëmtut. Fitojnë vend dytë, se ishte i vetmi që konkurrote, imagjon çorburri. Pas ke gjetë vetën ti me nefailin, pa. E dyta ke dalë në ti ke ato banjot të shtetit. Valenka nuk ka asgjë me burrin tënd. Blas mu nefailin. Pa dëgjon shtot. Kjo do më morë shpinën mua, gjysmën. Se s'po del tema ja. Pra ne po them, kjo do më morë mu. Fare, kjo do më rrit mu çmimin e qeras, o Marina. Më thot mu, o rrit hekurin në Ukrainë, pallatet e 70-s. Ka marru pun me hekurin ai pallatmi. Po pse do t'ja rrisësh? Do t'ja rrisë s'bo, sepse du me lërgu fare ka shtëpia. Du me lërgu që t'jetoj e lumtur me nefailin tim. S'po e kupto, do t'ja rrisë Qiran, do t'ja rrisë bojën e mureve, ujin, dritat të gjitha. Hyt më rrose keqe. Femër e ulët, më mund ma të shëmtir burr. Jeni të gjoj. Femër e ulët, si si jam unë me. Lloku me arra. Si si jeti? Si si jeti më? Valenka. Valenka, mos e egzagjero. Të njo për shumë zonjë të fishme, mos e egzagjero. Po Marina, di si o puna se kësaj, kjo gjithë se si ka për të nxefe, kupta? Edhe për ja gjujte, edhe për ja shave, burin një i soj me këta, në luft. S'ke shansë me më shajtë në fajinë së më të qaj dyshë. O, Valenka. Ua, për ishë një. Valenka, po ishë një. O, zonja, për ishë në të rezimu. O Valenka, po jeni të rezimoj që ishte... Jo, jo, kjo ishte e tepër, kjo ishte e tepër. Se të kam, se të du shumë. I, kjo ishte e tepër. Mos më zëvëncomu me kështë shara bajgash. Mora e vesha bëjo. Valenka, tash ishte e tepër. Lutem, shko që të sova atje? Në shko që të sova, sigurisht i po. Te porta tjetër më mirë. Te porta tjetër më mirë. Bajë dhe shtetit, dore, në rogë, në rogë, në Përshëndetje, përshëndetje Gjagji, Qërqis, si jeni? Ho, si e. Mirë, mirë, të përshëndes, mirë e i fort. Mirë, që i fort, dreqë mu ka. Kam 50 vjetë që nuk shikoj, presë më vitë ma marri mortja. Mund të ulem tu pak prante. Faleminderit. Me thënë drejten, nuk është se kam ardhur për qef. Qa ke? Kam dëgjuar se ti i bekon njerëzit para se ti ikin në emigrim dhe mendoj se ka ardhur momenti edhe për mua që të largohem nga këtu. Do të ikesh nga Shqipëria? Po do ikej. Unë i bekoj njerëzit, nuk është se ju bëj ndonjë bekim të madh, thjesht ju uroj të mirën me shpirt dhe i lutem Zotit që t'ju vëj sa më mbar kur ikin. Në kohë të Turqisë bekoja ata që dilin me karvane, që mos i sulmonin kaçakët. Pastaj në kohë të luftës bekoja ballistët se komunistët nuk besonin te këto gjëra, partizanët. Pastaj fillova bekoja këta që ratisëshin nga marrin kot komunizmit, tani bekoj këta që ikin për hallsi puna jote për shkak. Ne duam Adheon, ne s'duam të ikim. Po pse po ikën po e duat Adheon? Pse po ikën po e duat? Çfarë të bëj këtu? A mund të më thuash pak çfarë të bëj këtu? Kam 10 vite që kam mbaruar shkollën. Me të gjitha notat shkëlqyra, me djersë me mund të familjes time që kanë investuar për mua. Edhe unë s'po gjej dot punë, nuk kam mik, nuk hap dot asgjë timen. I kam të gjitha notat 10-ta, nuk më ka vlerësuar njeri kur për shkollën time, për aftësitë e mia, nuk gjej dot punë, punoj kamarier, edhe me zi pres i buzëqeshur duke i falendëruar njerëzit për 100 lek, për 200 lek bakshish. Po çfarë do bësh, si do e zgjidhësh? Po të ikja shtetë, valla, do punoj, do fshi banjo, do bëj çdo gjë, vetëm tikin nga këtu. Tikin nga këtu. Edhe të kem pak dinjitet si njëri, se po s'pate një lek në gjep, mërë gjatë qërqisi, nuk ke dinjitet si njëri. Unë s'dalë do të me një shok, ti them, ta paguaj unë kafen, më vjen zorë, më vjen turp, nuk kam mundësi të takoj një femër, jam djaliri, po mikën mosha. Kuptoj, ku do shkosh? Do shkoj në Gjermani, do zoti njofë një gruat vjetër, psa për dokumenta, qartë bëj?
bekimin tim të hap me shpirt. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Më vjen shumë keq që po ikën. Do zoti më ecën mbar edhe do vi të shoh prap. Edhe do vi më mirë se çam sot. Ta bëf zoti drejt o bir. Faleminderit shumë. Më pafshim. Mirë gjetësha prap kur të them na dhe. Me mendje në kokë andej. Patjetër, faleminderit. Rrugë të mbar. Si e Gjaqaqiz? Ku je mori birë Antoni? Hajde të takoj pak se pas nesër iki unë. Ajde të m'japësh edhe bekimin edhe të iki. Ku do vesh më? Unë do iki në Australi. Më ka gjetur punë një shoku im aty do më mbajtë e biznesi vetë. Ti... Po ti ke biznesin tëndë këtu? Po që biznes këtu? Që biznes tu më Gjaqaqiz? Po e biznesin tëndë keni 300 koshere bletë? E po va në bletët vdiqen më Gjaqaqiz. Ikëm, i blemi laqet dhe në Tiranë, tre fish më shtrejnë, edhe prap vdiqëm. Do iki të punoj tani, të laj kredin e mami dhe të babi që morën bletët. Qarë të bëj? Duhet larë kredia, ta janë pliqë. Skeqëm, shtu e të larë. Më je bekimin, Gjaqaqiz, të të përqafoj dhe të iki për në Australi. Rrugën baro, Birpo. Ti jesh mirë, Gjaqaqiz. Dëgjo. Mos i haro prindrit. Kur? Se mos të merë mëndje në Australia e një në një fëmë rande e tërbohesh e mos fillon me vese. Jo. Po shkove për t'u larë kredin, lajua. Ata to përdu. E tërgoj në i lek për buk. Se ty të kanë djallë të vetëm. Të drejt ke Gjaqaqiz. Me qa do e mbajnë shpirtin? Faleminderit për fjalët e mira. Do mbar i balli shumë. Rrug të mbar. Rrug të mbar. Faleminderit Gjaqaqiz. Rrug të mbar, mos e lësho vetëm. Gjaqaqiz. Ha, moj e bje fërsinë, si e moj. Si e si e moj. Mirë, mirë, më njohë e direkte. O të njohë, të kemi më të bukre në fshatë me ti mburevi. Po iki dhe unë, Gjaqaqiz. Ku do veshti? Po vetëm babi është në punë, Gjaqaqiz, më duhet të ndimoj ata të shpis. E në. Ku do vesh? Mirë, mirë që me ndonë për familjen, po ku do vesh? Në Dubai do shkoj, Gjaqaqiz. Do bëj një master atje, të punoj në marketing, në marrëdhënie me njerëzit. Në... Mirë, mirë. Mirë. Jeta jote është bërë ç'të duash. Unë të uroj më të mirën me shpirt. Por nëse po shkon për të ndihmuar familjen, mos e harro familjen. Asnjëherë të çesh. Në rregull. Hajde. Faleminderit. Rrugë mbare drita për zot. Po ta jap uratën kështu se i kam kthyer lekët gjithë euro dhe s'kam asnjë lek. Bye bye. Se dia që kishte ecur kaq shumë Dubai me arsimin. O, Gjaqaqiz, si je? Ha, more ti, majmun, ku je? A, u lodhe, qa mbone, si dugem unë? Mirë. I zhua budala, si dugem? Ti? Drejta. Ti e di që të dua shumë se më vje me blejë cigare kur ishe i vogële e ke qeni të gjuar, po për budala, budala je. Asë të gjenë të qenë. Me jam quni tullës, me. Po ka qenë quni tullës, dje me budala. Pas kam gja babit. Si është dulla? Mirë, mirë dulla. I kaloj ai gripi. I kaloj ai gripi. E, mirë të shkuar. Faleminderit Gja Qerqiz. A di për çfarë erdha Gja Qerqiz? Hë. Ose do ikë dhe unë? Erdhe se do ikësh? Erdha që të marrë atë bekimin tënd pra. Aha. Po ku do vesh, mërë, dhe ti do ikësh, të gjithë do ikëni? Po do ikët se nuk rrjet mon këtë vend më Gjaqaqiz. Nuk rrjet, nuk ka as pun, nuk ka as lek, nuk ka as tardme, nuk ka as si gjo. Ti në punje të lokali qazos. E 200.000 lek në muaj aty unë. Së mdalin për as si gjo. As bakshishe së t'len klientët fare. As pranarin së t'le me vjedh 3.000 lek. Sikur me i vjedh në ditë që t'pak të shtohet. Qa do bojnë këtu edhe kam vendos ti kjo Gjaqaqiz. Ku do veshme? Në Spanjë. Po në Spanjë do të lën. I plasi bytha njeriu të lejt i bakshish? Jo, pa atje kam regullu në punën. Atje jam sulmus krau me Real Madridit. Po jo më Gjaqaqiz me shpi bari do merë me drogë, do merë me drogë. Me drogë? Po ki më njerë të kapi në divësh veremin në tyteti. A i të ka djallë të vetëm. O Gjaqaqiz, sa ke ndryshu, pse e po kështu si zysh kujdestare mër Gjaqaqiz? Po s'ke qenë kështu, ti ke qenë i pari që thoje do e të ecin para mër Gjaqaqiz. Po të ecësh para po me mendje në kokë, e të qosh buk në shpi, që anë këto shpi bari e shpi gruri. Gjaqaqiz,
Ja ku e ke këtë 10.000 lekshin, do më. Çfarë dua 10.000 lekë? Nuk... Do ma japësh atë bekimin tani. Bekimin nuk ta jap un bekimin për vetëm se të kam djalë në fshat, por nuk dua të dëgjoj fare për këtë punë. Nuk dua lek nga këto. Faleminderit shumë për çështë. Faleminderit. Haxhë rrugë të mbar edhe inshallah të ruan Zoti. Faleminderit. Perëndia nga policia spanjolle se. Apo si edhe i fort i porën në burg kështu të mbrosh veten. Çfarë bëhet kështu? Ikën të gjithë. Ikën të gjithë. Se do vinde dita që do ngelesh a unë më i riu në fshat. Edhe më i shëndetshmi. Po s'kan faj, më nuk kan faj. Nga i ka mbaruar me dhjeta. Punon kamarier. A i tjetri, ka gjithë jetën kujdeset i ati për bletët, ja sa mësoj zanatin, vjen në Tiran, blen i lachet, i ngordin bletët. Pajze frosinës. Qa të punoj? Nësa ky, gjysën budala si ati, pa hajde e ruajt përëndia. Më këtë di. Nuk e di qa i pëm vetës mojti Shqipëri e dashur. O më më dhe. O më më dhe. Po i këndë gjithë të rindë. Qa do bim, nuk e kuptë, nuk e di. Lifi dhe Petroja janë si skuadra pas kuintave në një film. Do me thënë që pa ata, asgjë nuk shkon mirë, por fatkeqësisht nuk para i falenderoj njeri. Nuk do i falenderoj asun, thjesht po them që nuk i falenderoj njeri për punën e tyre. Ndiqini. O, Lifi, po të rinqe pako burë se gjele burë, zbëna si punë, ba e si e pi qipa? A vash, o, Petro, gjo vlajnë, e tre qune, tre qune. Po nuk është punë për ty kjo vla, kam 2-3 netë që me ndoj, e diskutova, e të gjo vlajnë, e diskutova dhe me Andonin aty në palatë, kur po pinim rakim bas të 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 po shikonim të televizori lagjes aty të lokali, që po kërkojmë president, dhe i thashun, po ti them njerë Petro, so vlajnë, ka berë shkollën, ka berë ashtu në shkollë, sa që la gruaja, thash. Ti nga këto shkollë di, seksuale gjera, di nga to që më kua mua metaforike, pëse se provon njëre vla beo president, shdo ti këtu tje njëri me është me... Ora, a je në Tereziti, i thu me vërteti këto, apo talë bëthën me mu? Jore, pëse do talë... Qëpur ka mu në president, mra, e këtu asje këtu më njëri? Si ere vla të marë... Po s'ka mu, pësësh, po është një sojo, Lifi, me mund meremi këtu, me mund meremi atje, që më abet kotësht, një sojo është. Po leja mund më së nga tro me këto të shi, lere. Sere, puseta pas troka jo t'i bërna të prezidenca, Ilir Meta? Po jo, re, jo. Lafi që bie. Ku si bie, Lafi? Material këtu, material gjerat atje. Këtu një soj është olivi, ku do që t'punosh me këto gjerat do merësh. Mosu, lere, amon, mos më së nga... Qa përna thua ti që prezident që ka pun kote? Po kote, kotesh, është më mirë... Po si që ka kote, a i del televizor, dhe këse del televizor ti për shemull, njërë është mamaja e! I ka nërë dhe ato afset e me në pauzës! Rirë, e, shiko, e! Kandidatët që kemi menduar, thot, që a thangë ta ku, që a thot, ku ka menduar kandidatët? O, Lifi, sile këtu. U s'ka menduar as zje, vla. Jo, ti, vla, kandidatët që keni menduar, thot, për president. I kanë futur me... Po, s'ka menduar unë? Po jo ti, vla! Po kushte? Është ajo kutia, më, që i ka thënë Edi Rama deputetve, me ndoni kandidatet, futin i këtu edhe t'i letëzojmë. Është kutia deputetve të Partijë Socialiste. Po pse o dhe më pusjet këta? Kë? Këte? S'ka rëndësi më se ta shpjegoj për më vonë. Hape, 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 hape. Dale, i kanë detre. As dhe të beshe president. I kanë detre. Po jesë jam kurios, të shë jam kurios. I bëjmë vetë. Shpet se mos kujtojnë që i kanë hedhe, vla. Nuk quet 8-vjeçartja? Nxirëm o zarfin. Ja, ta nxirëm zarfin. Për shëndetje, thot, të trashëkojni, edhe paskallën dhe 50 euro brenda e Petro.
Kjo ftes dasme, shif tjetër, mo shif tjetër. Hape tjetër në. Se ftes, nuk është ftes dasme, mos ka menduar ky se ja kanë dhënë zarfin për dasme vëlla. Ta lexojmë ai tjetër, prit, mos u mërzitë. Ky do ketë menduar se janë dhurata për dasëm, po s'është kjo hap tjetër. Era atë po them janë atë tjetër, ja ta hapim i tjetër. Unë mendoj, thotë se kandidati dur për presidentin është miku dhe i deputeti qytetit të... Qa kjerë? Lëre se në hapa vaze, lëre, mos fol. Dale, të shkojmë në i tjetër. Tjetër. Idhi mo këto që... Presideti duhet jetë Zhmir Druvua. Qash qore, laj? O, vla, ky zdi me shkruj të vla, do mu bo president. Ky zdi me shkruj, presidenti duhet të jetë, thot. Po nuk ditë shkruaj, a, mund të s'kanë klasë në kadrë, a, mund. Qi, thot, sepse Zhmir Druvua është personi më profesional për të zhvilluar atepun. O zot, ja pra, qega me atepun. O zot, në ndimoj, e shikono. Qega me atepun. O Lifi, a e kupton për kujtja ke dhenë votën tje, vla? Qarë analfabeti ke votuar tje, vla? Ke votë kam dhenë une. Po tje une... Usë votova fare kësa e radhe 25 prilte, se ishte vapë. Ore, Lifi, është me kuptim të figurëshëm, vla, kujtja kemi dhenë votën. Bëme të figurëshëm mua seksuale, ku kam dhenë 2 mjerë, 2 bura në këmë, nësë përse zë në atë gjonjë. Ore, në letë, komunikojme se më lute, më nështë se më në gjonjë njerëzit. Unë pasem kujtja japim votën njerëzve analfabete, vla. Si si a dha mjerë një intelektualit në drejtorit, amam? Që a i si shkruj? Zarfi nëmër 5. Po si e nga 205? Fortis dashur, zoti kryeministër, ju që jeni drita e gjithë qkaje, djeli dhe hena jetëve tona, o babë, o nenë, o zeus i lartësuar, perëndimi perëndit, alfa dhe omega, fillimi dhe fundi, qa kjerë? Mzuni për të mërë. O të mëzonë, më vjeme vjellë. Kusë të sturje? Më vjeme vjellë, burë gjithë kjo furqe, më kjo është kjo Lifi, kjo është loj i servilit. Jore, ma mu dukë si poet nga këto seksualet. Po jore, është një deputet servila, tje që i bo qevin kryeministin për ta bërë president. Ja, kaqesh, pa i ko mos umër me këto farë, i futi për në. Ore, mirë, mirë, po pse i hodhin pusë, a ja u ka dhe në rama këtyre zarfe, që ti mbushin me mëndje. Po, a i kanë mbushur. I kanë mbushur, ja, pëse. Po pse me rama edhe kutin pusete. Ose nuk i plasë me nërë fare. Fare mërë fare, zdo me ditë fare që shkruin ata. Po për ti plasur i plasë ati, zja kemi pastruar pusetën, po shturelit ne i plasë që... Ore jo, nuk i plasë, e kam fja... O, Lifi, a do më dëgjosht i mua, po do të diki të shihun të shi. Unë po them nuk i plasë, ma nuk i bët vonë, vla. Si bët vonë fare, qa halësh ka këj vënd, qa njerës ish do këj vënd, a do intelektual, a do njerës specializuar, a do njerës që janë ada pra të punë fare, mërë fare, nuk i... Si do e bëjt, që shdo e zjedin presidentin e, vla? Si do e zjedin, ku di unë ta zjedin, bët vetë, ku di gjonë, asë fare. Po ta ma, mire këti, po që nga kështu si shtu ati këj ka që i fuqishme, ka që per andorak, let bët vetë e presidente. Po vetë, nuk do bëhet vetë, po do vërdi këtë që tjetë vetë. Ere, njërë thua do bëhet vetë, njërë nuk do bëhet vetë. Qa do me do bëhet vetë, pas do bëhet vetë. Qa do me thënë? Lifi, ti ja je Petro, pas je Petro. Jo, ta shpikoju. Ke dëgjuar ndo njëherë që rafë... Ke ka pelen me mutë, pas e ke me mutë mutë. Qa do me thënë? O Lifi, do më të gjësht të shpjegoj. Do të gjoj. Te shi ke gjua ndo një herë që Rama i ka gjitha këto edhe këte edhe atë edhe atë. E i ka gjitha. Pa i vetë si ka vetë si person. Po ka vën ty aty që... Mua! Ku ka vën mua të pastoj aletë? Po e të rezitje. Ore, ty është... Po sferet, se vën mua të ato për senatorë që arra do i djegin pera, do rja këtu me ty une. Ore, am të gjoj njëri i mu këtu! Zuk shpenda, vëllave, këte! Gjoj unë, vëlla! Po jo ty, mo jo ty! Ka vën një person, x person, që e ka nën kontrol. E kuptoj, do me thënë që ti thua që Rama i ka kap të tëra vjetë. Të tëra, të kapi dhe presidencën. Kapi dhe presidencën. E kuptoj, do me thënë, ky vën nuk ka shpres, e kuptoj. Ska, mo! Êshtë ka fshat që nuk ka për dijet, o vëlla mjerimi, e kuptoj. Ka fshat që të ngecet në gryte, këtë zë trishtimi, e kuptoj dhe këtë. Me ke? Mi gjenin, prapë mi gjenin? Kusë që mi gjenin, se ma bre fiksi mjetë, se kërë kam grua. O, mi gjenin, më i ka shkruar. Mi gjenin, më i ka shkruar këto vargje që thua ti, Molivi. Vargje ka shkruar mi gjenin? Po, këto më kafsha që s'ka përdi, ta thash dhe herë, kafsha që s'ka përdi, ta shumë vla mjerimit. E, bëra unë ta shie, vla.
Po si e bërë ti tash i ka 200 vjetë që ka bërë ajo? Po ti e madhe si pas ka 200 vjetë, ja gjojere, është e zhvet dialektin tim nga Lushnja. Ka fshat që nuk ka përdijet asht o vla mjerimi. Ka fshat që të mbet në fyt e të zatrishtimi. Dakor, dakor. Dështë, e kam vetë nga fshat im. E di ma di, edhe Lushnja i thot asht. I thot asht, eshte, eshte, eshte. Juar i thot asht, kashtë se. A, për kashtë, a, okej, ti dhe që, i kënë një se të shkajtë. Ikse të shkajtë. Ku do shkoshe? Mje pi 2000 shkrit pi kafe të asjel nesër. Prape. Ore, më bërë si këto mua ti. A do mjavësh 2000 lek atikeve të pi kafe të shi. Mje pi 2000 lek. Ta kam nesër. Po unë? Mje pi 2000 lek të qerasu në ty. Haj, haj. E, po do mjavësh 2000 lek të deti të duhet të pagush. Po juare të apu 2000 lek shi ne, paguaj tje dhe më ke mua. Ta shi e kuptova pëse aj 2000 lek shi ishte të këto pantalonat. E mamen? Po, haj, haj. Tani juftoj të ndisht një lajmet, nuk është ftesë zyrtare, thjesht juftoj miqësisht të ndisht një lajmet. Ju si doni, por ftesën e keni, lajmet. Mirëmbrëma të dashur teleshikues, mirë se erdhët në edicionin informativ të lajmeve. Me mua, Shkumbiri Gaqëm, finesa eleganca e lajmit, gjithashtu dhe i preferuari i Fevzos. Kalojmë po mbërkoh me i lajm politik. Presidenti francez Emmanuel Macron ka bërë një postim të bujshëm këto ditë ku ka nxjerrë leshtë gjoksit të tij. Këtë e ka bërë në prag të zgjedhjeve presidenciale në Francë dhe kjo gjë tregon, pra është një shprehje e vjetur popullore ku thotë ku ka lesh ka bollëk. Pra e ka strategji që ta votojnë njerëzit. Lajme nga vendi, vazhdon gjyqi famë madhë ndërmjet aktorit Johnny Depp dhe asaj qelbësirës Amber Heard. Po mirë më motër, që të bëri djali tani? Qarë të bëri? I shkatrot jeta gjithë i kolozit skenës për ca dolar, miliona dolar të qelbur mëj? Pse zoragjie nga zoragjie e ti mëj, shoqe? Ne si redaksi bashkë me Lalajn, Fationin, Altinin, Katerina, tërë këta, i themi Johnny Deppit, mos e ruaj hiq vla, na ke neve, shqipot, të kemi Gjan, i aktori madh, kaq. Showbiz, Ariana Grande tregon se është në super form fizike dhe për këtë e ka meritën fakti që ajo është vegane. Në qovë se Ariana është duke në ndjekur i themi moj motër meritën e kanë da ato miliona dolar që ke në për banka moj shoqese. Po të mos kisha ato si do të do të kjo. Nëjse, ajtë, mos e vritë mëndjen, ajtë, halet që ke ti pacim dhe neve. Lajme festash, Bebe Regja, pashkët me foto atraktive. Për Beben kam respekt në fakt se kemi tonën, por të urosh pashkët me foto atraktive nuk e di, dhe me thënë. Është si të ngushlosh të afërmit për vdekjen e gjyshit duke i quar foto me brek në plajsh. Po që janë to tani, o Bebe. Po mos dilni nga mendorja këshu, ku pitju? Muzik. Në qovë se dhe sot e kësaj dita egziston dikush që nuk e ka dëgjuar këngën më të re në treg të era i strefit, më leoni t'ju kujtoj që është një ndër këngët më të klikurat momentit edhe një tekst me mesaj shumë të fuqishëm social. Bebe, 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 dhe vazhdojnë dhe një 2-3 minuta bebeja. Nga unë, Shkumbini Gaqo, natën e mirë dhe miru pafshim. Të kesh në shtëpi një njeri që e tepron me pijen është hall i madh. Për të keqen e tyre dhe të familjarëve ata sumuren më shpesh se sa të tjerët. Dhe natyrisht ata nuk janë pacientë të lehtë për të trajtuar, sidomos kur edhe mjeku i tyre nuk është në lartësinë e detyrës. Ndiqni një rast. Qarki se ma nëzive, këto ma ke quar këti mrapa. Kam dhive të forta baku, parova. Po mima, prap ke pirë që të pifta i putini në bark të pifta. Në fakt, sot nuk doja të pia. Po në vu keqe i Samiu i drejit. Po, Samiu, o Vasili, o Kozmaj, o ky... Kishte sebep pra daj pim. Po qa sebepi, more, se për dit nga një sebep, mduke se i shpik një vetë sebepet që t'pini, t'bëjni dzurzu. Ishte dave grun. A, po se besi shala.
me thënë kështu, kur të ndash me unë do pish me Surjain, me Samion, me Vasilin, me Kosmajn, e? Jo, s'ka lidhje me mua jo. Unë jam besniku jotë dhe në fërë, Jeti mua, qarë ke më fërë? Jo, këto ambulansën urgentisht. Ka që ke që? Urgentisht, ambulansën se varoda. Jo, ti duesh lënë të vdeqë? Urgenca? Po, të lutem, kam pak burin së murë, pa që. I lutem, vini dotë? Po, bashënim apartamenti 4, palatet e reja. Faleminderit, ju presim sa më shpejt, ju lutem. Mbrëma! Ua, doktori! Doktor, sa shpejt që erdhët? Si u gjeta, si jeni? Faleminderit, mirë. Është erdha shpejt, urgjenca është shpejt, mjekësia falas. Ua, s'ma mërë të mëndja. Hajde, shtrioni tani, shtrio shpejt. Jo, një sekundë, se nuk jam unë së murë, është burri, jo unë. Po më mirë t'ishtë ju, më i zonjë, se unë jam ginekolog, më vjen keqë. Ginekolog? Po... Po si kështë unë mora urgjensën dhe kërkoma një mjek të specializuar? E për, qiko, ne kemi, da më thonë, mjek specializuar ka, po nuk kanë Shqipërie, kupton? Po pse ku janë? Po kanë iku në Gjermani, më i zonjë të shi, kanë iku Gjermani, Amerikë, Tajlandë, gjitha ndë, janë larguar, këtu kanë gjelo vetëm 2-3 mjek, me ato kolondrisemi dhe i bëjmë gjitha punë. Ta shi, do shtriesh apo tiki unë tani? Jo, mos tikni, detor, po ju asash edhe njërë, nuk jam unë është burim, di gjo. Ky piqe e pift, atje ku së mbanë ma, të lutem, po patë e mundë si friksoj, edhoj do vdesësh, edhe 3 dit jetë kanë gjelë. E më buqko! Si e? O, ne. Mirë? O, s'ja mirë. S'ja mirë, e? S'ja mirë, doktore. Po, ku të dhe mbirë? Tregoj, doktore, tamam. Ja, këtu. Këtu. Lërë, hiqi duart. Hiqi duart. O, zonjë, ju lutëm, shtrioni. Qartë. Tani, dy gjëra ka. Ose është peritonit akut, ose është atzani. Dy gjërë, s'ka tjetër. Tani, zotri, në 28 orët e fundit, keni patur temperaturë të lartë? Jo, fare. Fare? Fare, vetëm dhimbje e kam. Vetëm dhimbje, atërë. Atërë, zonjë, zakonisht peritoniti shoqërohet me temperaturë të lartë. Ky nuk ka patur, do të thotë që peritonit nuk është. Nuk është, ta, i bje tjetër të tani. Falë, qa është kjoj petritja kutë kjoj? Se qarë është? Se qëfar është, ne do të ashojmë pas ekos javës e 12. Ju për shemë, qa e doni, djale po vajzë? Qa e do thonë, jetë Terezia, bo? Do pëllë e mare lapës e të shtrash, mbyllë aty. Thoj doktorit me ka e ke dhe lere tani, me këm kitra. Jo lutem, zonë, jo lutem. Këto skena gjelozie nuk në bëjnë mirë, nuk i bëjnë mirë askujt në këto momente. Apo jo, tashi edhe njerë, të lutëm shumë. Shiko, se duhet këj informacion delikat, duhet meret pak me takt. Atëherë, zotri, a mbani mënd, se ndoshta dhe mbani mënd, në një nga këto netë që ju keni pirë, për shembull, që keni pirë, po jeni bërë tap. Po, të kuptoj. Mos ka abuzuar dikush me juve? Mos ka abuzuar, mos ju ka vënë një presion, mos ju ka shtrirë, mos ju ka, e kupton, e? O, doktor, jetë të rezi, apo s'jetë të rezi? Qa kuptimi e ke fjarës dhe s'po të kuptoj fare? Njerë e mërë kuptimi, po thot me ke shkuar në krevat, kur ke qëtu? Po shoj, të lutem tani. Të lutem tani. Të kërkojnë djesë doktor, por nuk më mbanë vëndi, e? Nuk të mbanë vëndi, atjerë fillojmë që nesër procedurat e abortit. Gati, bëni gati, fillojmë, ju presë atjetë, fillojmë... O, doktor, po falë. Dy lafe kisha me ju. Po? Faktikisht, një natë kemi pri jashtë mase, atike Surjaj. Po? Ishim të shpia Surjajt. Po? Kam frikë se mos është njët natën e nga ka bonërit pavone. A su për vakit jo burë? Për vakit sepse Surjaj mund t'jetë t'i levizur. Po. Po, atjerë, unë të temë të fillojnë procedurat e abortit. Ose do heqësh dorë përfundimisht nga pia. Valë, nuk ka procedurë më të letë. Ka? Ka? Të heqësh dorë nga pia, pra?
Absolutisht po, këte kemi ndonë, më doktor. A pra? Te zbatojme, e për zbatoj pa problem. E zbaton dhe fjallën para doktorit, e? Absolutisht po. Shumë, falim derit. Asi gjë. Kjo është e marume. Pra, u bë, pra. Doktor Sarova, ty që ras me diçka, ju kërkoj nëse u të... Jo, nuk ka, nuk ka. Jo, shiris. Nuk ka asi gjë. Da si e lënë për respekt, të lukë. Shiris, doktor, shiris. Qa do nga që rasi, të shi duhet lësh pjen ti, të mos bësh djali keq, mos shkosh me surjajin lartë e poshtë, se nuk i di e surjajt. 100 heri kam thënë, më doktor, 100 heri. Ashtu, ashtu, ose kam punë, të shi. Nuk e pritësha. E kam të mirë. Kam urgjensë të tira. Nuk e pritësha nga Doktor, falim derit. A vashët, gëzuar. Doktor. Pak, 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 e se do eqim dorë të shumë. Unë sa do da vem buzë, nuk kam nërmele e pivo. I piri e për pije për doktorit e të shëroj. E pisa për këshu. E qartë, e qartë. Ja, së kjo është e fundit, ja. Sa e vurin buzë, e pe? Mushe. Vetëm sa e vurin buzë. E paska rakin si uj, si uj. Mushe, doktor, mushe. Na i dhe i qikon t'i zoj. Kuti qik doktorit? Kika shumë e mirë. Edhe këtë doktor edhe? Ash. Ja, kika shumë e mirë. Gëzuar. Shumë pak, mund shumë pak, bravo. Si e kishe emrin? Si e kishe emrin? Kur dhe? Si e kishe emrin? Kush? Ti, ti. A, unë. Përde e pëse, doktor. Ja, së di. Gëzuar, zoj. Falim deri, doktor. Shumë falim deri. Ju të piftë në përë. O, më kush, ma gji, më baroj, ma gji. Ma gji, ma gji. Që të duke të shirë? Oho, avulloga vetë. E, po këtë bëjë u këshu. Gëzuar dhe. O, si të pi hiqë një jepi. Përre jam të rëzu kësaj. Po shumë e mirë, është përre. E ka qaba me... Doktor, doktor. A i gozës se gjenë gjë dhe shumë. Doktor, të lutëm se e di që do bëhet shumë keqë. A mund të asë një legen me ujtë ngrotë? Në si lej legen me ujtë ngrotë? Gëzuar. Gëzuar, doktor. Gëzuar, të patë, doktor. Që e ke djallë simpatik. Kur fletë me mu, shef atje. E lash, e lash. Shka bure i lullinët për një lafi. Do dalet, do dalet. O, za e mirë qika, kjo rakia, kjo rakia avulloga vete, vla. Po, të shikë të legenin me rakia dhe rushë. Me rakia? Me ujtë ngrotë, more. Ave, ave ujtë groftë, po pëse? Prit të bekoj me rakia. E, shumë mirë. Doktor, më falë, se kam ledzuar këto recetat populore, mos do dhejnë qikë sot buket i hetë? Kush? Uj i vakët. Pa e së është bukë, mëj. Erda, erda, erda. Po e nuk është buka, ue, ue. Bushe, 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 shpetë se të vi. Bushe se të vi. Me fund të e për ty. Me fund të e për ty. Këzua, doktor, këzua të pacha. E speciale për bushe. O, si qika kjo. Një gjokë, atë thash, pas kësaj së të pishë, nuk e për të pimë mo pasaj, dhe? Jo, pasaj, jo, e do të qapim punë, këzur. Oho, ka mo? Pa ka dhe pak për mu edhe për dy. Po, asho, njërë të dojë. Zorë, zorë, doktorë, të pajam. Të pajam, doktorë, të pajam. Pas ka fajsëri aji që të vjenë afer, dhe që ke djallë. Super djallë, do më do. Êshtë tregu legeni, i pa besë. Po e gjeja sot në bukus, më falë. Ske, ske, falë. Pa s'ka problem, nuk ka problem. A, shumë. Nuk ka problem. Shumë, të shirë, mund të mjeti lehe. Asi problem. Na, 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 do bjeri, doktor. Qo, qo, zë. Do bjeri, ku vete, mërë? Ullu këtu e, ullu e. Iga, dhe gjo. Doktor, miru papshim. Iga, o miru papshim. Ndese të presh për kontrol të spitali në rëzve. Do të përve e konë pa tjede. Doktor, miru papshim, doktor. Doktor, më vjetin, ku vete ajde? O, doktor, iku në punë të vetë. Qa ere, qelë beshera. Ajde, shkojmë krevat. Na marrë e nati të të shkojnë krevat. E dime dhe këta. U të marrë të muti, shalë të marrë. Dikjome? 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 Timiro. I ka të edhi, i ka të se të da fusë me legen. O, ajde këtu, ajde këtu në shpirio. O, doktor. Po. Je ti doktori, nuk jam unë. Doktor e ime, hej. U i kene ka thrumur. Po, unë të videsë, jo ti. Po mirë, ajtë se vjen ti. Dikë qëtu, kujdes,
po, po shkela. Diagnoza, të dy, shtatë zanë. Hajde nese, jo. Nese, ka, ka. Tani do të vi në skenë ai që gjithë një më ndryqon, kështu e bëj prezantimin e doktor Perikliut. Doktor! Po si e mo, doktor? Ta shi e kuptoa për ke kam bërë të këngën, hajde Pantea, Pantea! Për që e kam bërë? Doktor, kjo është një printim i gjirafës, nuk është Pantea. Së është Pantea. Me gjati si Pantea, s'ka bërë shumë plash, se ka marë djeli mirë. Po ku je, mo, doktor, ku ishe njerë? Po ku je, mo, Pantea, Pantea, Pantea! Doktor, të prita javën e shkuar gjithë ditën, ku ishe? Javën e kaluar më ndodhë një aksident i të meshëm. Gruaja po gatuan dhe një bëjek, edhe mori o klajin e vuri këshu, e la aty në cep, mas i kështë në bavua petë, dhe kështë e la dhe dyshe menë, se kështë e në mjellë. Po? Unë duke e cërë shkita dhe ashtë mbi o klaji. Po si re? Ashtë, si panterë, që prapë tjetë. Lëre, unë nuk e dipë së të pyës, doktor, kalojmë, do më shuash një kuriositet. I ke par lajmet për Elon Musk? Po, i kam pa, i kam pa, jo të dojë të blej, blej është godxha aksionet të Twitterit, a një ndihë me ndao mëndën të blej komplet të gjithin, dhe bëj shumë i... Këtu ka diçka me ndojë? Jo, s'ka zgjë, bëj shumë i se në habi rrugën dhe në të tjeve të blejmë platforma dhe rrete sociale. O, doktor? Po, kryoj një precedent, ja, kemi gojë dhe alisës, doja të bëjau një pari, mirë që e bëj Eloni, që tani të kemë në unë gojë të blej diçka. O, doktor, dhe që, se unë nuk duat të të ofendojo, po nuk mendoj si ke aq leksa të blesh një rrit social. O, ty da të bësh të më ofendoshu të heqë, shafë kërë të hykshu të dra. Doktor. O, së të kapë do të përskenë, zhe panterë, fa, ikë me vapë. O, gjirafë, o, doktor. Po, gjirafë një sojësh. Dhe këmemi, doktor, për shfar platformë me bëjt fjallë, cilin rrit social? E zëm, nëse do kishe lekë. E zëm, nëse ku kujton di se i vjedhin to... Kus kujton di se i shkruan këto tekstet e këngve? Gjith lekët, na i kem, na i kem, na i kem. Se dit lekët, krejt, na i kem, na i kem. Minutim, blen saj, skaf marihuana. Vim thonë mua, doktor, na bëj një tekst, anja bëj unë, nga që kam shumë lekët, zdi shtë bëj. Kam shumë monedha ari. Më besot të rriqe mund. Gjo, mërani, unë do bleu gjentisht Facebookun. Se do da blesh Facebookun? Sepse më është BVM. Do hesh nga Messengeri ato emoji të dërgojnë këshu një tuf me të ndafilat, thonë javë të mbarë, muaj të mbarë. Ku kusht i dërgonë to? Tezet, kam 12 teze. Doktor, tani... Bajta 50 vjeç, më bëjnë tag akoma të këto fotot me qenusha, më thonë i bukri tezes. I vogri tezes. Doktor, këtë drejtë. Unë 50 vjeç, e kam qunin 51 vjeç. Si 51? Po. Okej, në tjetër temë kjo, nëjse, nëjse. Se ka muhtuar të avmen bëa qunin dhe u këtëra papu bëa lidave pasaj. Doktor, këtë drejt për këtë pjesë dhe mua më bezdisin shumë ato fotot me filxan kafeje dhe një pullum pësi për që të rëjnë ditën e mirë. Ti s'ke Facebook fajme, të kam këkua, pëse gënjen? Esat, rilafe. O, doktor, kam adres falco, doktor. Ke adres falco? E ka apë me adres quni, se qunat hapi me adres goqat. Atëherë. Ja, shikon që dhe ju njëzit me IQ në nësataen, ju turmat e thjeshta, rini, rini dhe thoni një ide që... Që ku e zemi në një gjë, kupton? Ke filluar ma bit, ke filluar qdo javë. E kupton? Po, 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 sa më shumë përkejson veshjen, aq më shumë përmison mendimet. Se kon që ke filluar, nuk me esh me aparencen, me esh, me esh, vidi me tujt. Nuk të përqejson? Shumë t'i përve vesh me lëkur kafshe mëj, me lëkur pantere. Atëherë, doktor, kalun të kësituata në vend, do më puasht ti tani me njëherë. A ndihesh ndo pak i rezikuar, ose i kërcënuar? Nuk ndihem as pak i rezikuar dhe i kërcënuar, sepse në e pare punës një i bëj thirje, që kushtoj që ka bëra të përgjim, për mi mos t'a publikoj, se unë e masakroj, e kupton, direkt, e qëlloj me shpu, E dyta, më kryesore dhe po publikuar, nuk kam unë taj përgjim. Êshtë tjeshtë një njeri që më njanë mua nga pamja dhe nga zëri. Doktor, për qëfar përgjimi bëhet fjallë? Për qëfar përgjimi bëhet fjallë? Sa po më thetë ti, doktor? Nuk e di për qëfar e fjallën, ti di për qëfar përgjimi. Oke, lëmë përgjimin. Isha duke të thënë që Amerika ka shpallur disa njerëz në ngrata, besoj se e ke parë. Po e pra, për të bëtë të gjë dhe unë.
Dhe pyetja ime ishte kundrejt teje, duke qenë se ti ke shumë armiq në radhët e larta, besoj se duhet ndihesh ndo pak i kërcënuar. Nuk është se ndihesh, më sa e kuptoj. Unë i kërcënuar? Unë vërtet kam armiq ti e tleva, po jam kujdesu, jam kujdesu, që ti fshi komplet gjumët e mija, edhe ku mos të kjetë, mos të gjinë asi print timin, do më da, asi finger print. Po, kjo përgjimi? Kjo përgjim, s'ka përgjim, janë shpike, koke, latë, janë fake news, janë fake news. Mirë, mirë, ndalim, dëgjo, kam nevojë nga ti. Mua nuk më gjinë do të që kam bë, mua Amerikanë me thonë the ghost. Fantazma, nuk më gjinë do. E kupte, e ke para të filmin. Ti nga lushe e kanë keq kuptuar, kam gjua the ghost, më thonë the ghost. Nuk e kam the ghost. E kuptova, doktor. Atëherë, ti ke informacion për gjithçka. Besoj se di se cilët do të jenë emrat e tjerë që do të shpallen non grata. Ke informacion? Unë di kush janë emrat që do shpallen non grata, po nuk është puna kush do shpallet non grata. Po kush puna është kush e meriton? Kush e meriton? Themi ca emra e shkundim tani sistemin. E pa një gjithë femrat që vazhdojnë veshin fustane me lëkurë kafes në 2012. Doktor, do ta shohësh shumë shpesh këtë vend. Exo, exo nga Amerika, exo, jasht, jasht. Skeni po. Doktor, është bërë trend. Kanë dyshuar, po ç'trend? Trend ka qenë ku dilja unë në blog në 2012-ën. Rikthehet, rikthehet moda, dihet. Vazhdo, nejse, te emrat, nejse, një parë. Kalojmë te emrat. Të them ca emra që e meritojnë vërtet të shpallën nga ai parë. Sinan Hoxha. Sinani pse? Sepse Amerika po të ketë dy sy në ballë. Po. Që imagjino ke dhe ti, jo më Amerika. Do e dëgjoj këngën e Sinanit, mi u pafshim, do këthemi një dit, më the pas shumë vitesh ku në Amerikë ku shkove. E, që është këngë shusi e dhimshme, edhe duke si ku nëzija Amerikën fajtoje, që ka fajnë Amerika i sen këta të lumëtu. Se që a i bëj Amerika këtuje që undavën këta, a i ku në Amerika gjedoj tjetër aty me leke, jeton me atë e kuptor? Po të delë si ku është Amerika e keqe, se kuptoj pëse delë Amerika e keqe këtu. Mund kesh të drejt, personi i dytë? E i kloshi, personi i dytë. Ska për asnjë këngë për Amerikën, Erik. Ska bë këngë për Amerikën, po si mund të futet në Amerikë, duhet ta shpallë në ngata mos të ju në Amerikë. E di pse? E pa se kam të mesishti natë, e dyta se ka qafën si... Dëgjo, oke, doktor... Si, qa që kjo? Qa që kjo, qa që kjo? O, doktor, qëtë zonë? A që kjo, qa që kjo? Qa ka që kjo? Panter. Jo, jo, gjafa, gjafa, gjafa. Atere, doktor, i po e thua me inate personali, i lë me inatet këndu një më konkret apo jo? Një më konkret, të më dëgjoj departamenti shtetit, se fola me Blinkenin e personal, më shkruajti në Telegram, më tha, doktor, që kemi, mi, qatë duhet ju që kemi, thash. Po. Mos fol mua, Antoni, thash, mos më shkruaj vënd e pa vënd, më shkruaj vetëm ku ke. Më tha mua, kush është një ju që i bënd propagandën më të keqë Amerikës, thash. Kush është? Putini, më tha mua, jo mërë që Putini, thash, unë e keni të keqen në gji, dhjen ju bënd koncert e 23 në vit në Amerikë, thash, e si shikoni. Kush është këmë? Krye konspiracionisti, krye antipo, o të dhjesha Goebbelsin, që ka bërë kjo Amerikës? Po kush është, më doktor, Yuri Baka! Po, jo, doktor. Në zotri burë, që është kjo? Po, zotri që dhe Sadami, po e vave në ta. Dhe i thash, Antoni, dërgoni ata ne visilë dhe vë... Ta vrasi një libakën, se i bën anti-propaganda Amerikës. Po, se më doktor, se se kam dëgjuar kurse. Po, si pse, moj, po ti fëse ke... Po, që të dëgjosh, që s'ke... Ti s'ke vënd të në qepë, vat, ku të dëgjosh? Të majnë dëgjimin, tu le të veshë i këshu poshtë, o, bez, dëgjon që. O, doktor, të lutën, doktor. Qysë të kile, po, vë një ju, tu, për vat, qash ajo. Për qëndrojmi tek Ylli Baka ka bë këngën. Kalova dy oqeane, vendin amerikane. I ka një tjetër botë, i ka dhe nuk them dot. Po. Shi sa anti-propagandë ka pa Amerikën këtu, pa një. Nga muti një Ylli, që kaloj dy oqeane për në Amerikë. Se po e ka bë Tiranë, New York për shembull, ka kaluar vetëm një oqean, vetëm Atlantiku. Po dhe po ti ke thënë Tiranë, Kinë, Amerikë, pa vetëm një kalon, vetëm paqësojnë. Ku janë këto? I bëna ti për dhe zven njëzit Amerikë, se kujtoj se kush Amerika shumë larkë, se kalon dy oqeane, se në thot yli nga Tepelena. Dhe shi sot pastaj, i ka një tjetër botë, si kush botë tjetër Amerika, një i ta botë dhe njërësht, njërës, vineja, nuk janë alien. Dhe kulmi, i ka dhe nuk këthe e mdotë, të cikur e mbajnë në zohë ata, se i plasi atyre për yllin. Ja shpjegova Antoni Blingenit këto, edhe ma mbylli. Mirë ta ka bërë, hajtë doktor... Si duke të ke nëzituar që t'ju thot atyre t'a vrasit. Po, po, me njëherë, me njëherë. Hajtë doktor, se dhëmë po nëzitoj t'a një njëherë. Se pse do ma mbylli a i mua, unë e kam shok. O, doktor, okej, doktor, mirë. Shumë bukur, i gjitha informacionet ishin sakta. Tani me duhet një kamomil. Tani direkt do t'a japëm kamomilin, hajtë. Përshëndet i gra. Mirë dita, përshëndetje. Përshëndetje, zysh, unë jam përfajsisja e prinderve. Atëhere, ju jeni mamaja e atit... Pikushit.
Pipushit. Pa. Mos është ai djali që fut gishtin në hundë dhe kruan qurret? Jo. A e nga Tarova, rrezik do jetë ai djali tjetër që i merr qurret, bën sashme dhe gacmon shokët e klasës. Po jo moj zysh, jo. Djali im është shumë i edukuar, po e ngatron. A, është ai Gomari. M'fal, po si si guxon të flasësh kështu një herë për një fëmijë, aq më tepër që po i flisë prindit të tij. Atëherë, zemra ime, më dëgjoj me kujdes. Kjo ishte një shaka pa kripe për nga ana ime, por mos u shqetëso, se nuk është pas problem. Pas ke shumë humor zysh ty se. Faleminderit, kënaqësi dhe për mua. Atëherë, kjo ishte një shaka, po nuk është faji im. Fajin e ka sistemi e ka shkolla. Ne i kemi kërkuar tavolina, karrige, mjete shkollore, libra dhe kafaz. Kafaz? Po. Më falë, po për qaj do ka fazin në shkollë? Duhet zemër sepse aty bëjnë aq zhurëm, aq rëmuj sa nuk kemi i nerva dhe i rasin brënda, më kupton? Qa po thua, jo, më jo, ti djali, në burg, jo, jo, djali juaj nuk ka arritur deri në atë pikë, pasaj zemra ime të lutem nuk do dalin të gjithë drejtora, inxhiniera, deputeta, ministra, më falë, kush do dalin të shesi gazeta, paketa cigaresh, fara kukur? Paketa cigaresh, po thua, lutem zysh syse? A ka mundësi të dëgjo? Po, si e dashur. Sikur ju të studionit, sa që reku ynë. Okej, me që nuk studionit, fakt të ledzoni metodikat të ka shkolla daneze, libra daneze, mënyra se si bëhet pedagogia, që shkjo që më thua ka fazë? Atere. Të lutem tani, ne sjellim shkollë. Po, enderuar ti, mos u revolto me zyrsythen. Zyrsythja që keti për balë, ka mbaruar dhe ka studuar në fakultetin më të mirë të Suedis, ka mbër trajnim në Kanada, i di të gjitha metodikat pedagogike të gjitha lojeve, i di në majtë gishtave. Fakultetin në të cilin unë ka mbaruar, e ke parasysh Suedin qëndrën? Jo, nuk e kam. Shumë mirë atëre, vazhdojmë. Në të majtën e qëndrës të Suedis, është fshati Qëro Gjafës. Aty, në gjitur me një bar bufe, ka që dhe universiteti me specializimin më të mirë dhe aty e kam baruar ciklin e ungët. Më falë, po ti me mua talësh? Atë vjen turp, asë vjen turp. Unë e si djali në shkollë të mësoj, ti më talësh me mua. Ku ka universitetet në fqatë, më i thonjë. Unë janë dhe profesus e prindëve, qa që të cemu të tjerve? Njëherë thua ka fazi, njëherë thua shkolla fqatë, ku ka shkollë të lartë të fqatë, që ta një linda unë. Po kjo ignorancë më në shkatronë ne. Ti ti japësh mësim, fëmijës tim, kjo është të peshme. Të lutem enderuar, atëherë, vazhdojmë, enderuar. Jo me, unë do të denoncoj, po ti e nuk e di ku e ke plerë. Mere me qëci, mere me dashuri, atëherë. Unë do të denoncoj. Zonja Violet, atëherë, a mund të ullën i pak në poltronin tuaj të kuq? Pa tjetër, dhe sa po të ngrijem nga poltroni, do ikit ju denoncoj. Nuk ka nevoj, sepse e gjitha kjo, zonja ime, ishte shaka. Pra, si që e kuptoni, përveç se zysh e shkëlqyer, unë jam edhe një shakatore e lezeqme. Kështu që djali juaj është djali mëj mirë që unë kam në klasë nderuar. Pas ke shumë humor, zysh sythja. Të pëlqeu? Shumë, po sa kisha bërë gjithë të nervën. Atëhere, ti do të asilësh djalin përveç se mësimin që do vëmë në shkollën që kemi, a i do të vide për mësime individuale në shmentime, të i është pa me rakë sa a i do të bëhet të shkencetari që ju dëshirame. Pa, faleminderit shumë, do e silë me shumë kënajsi, zyshtita. Do e silë me kënajsi, ua. Sythe. Më hipi tensioni, a? Më falë sythe se nuk e dje që ishe mi njerës. Mirë, sjeni, kush është kë? Kjo është Canja Hasani, është bashkëshort i im, një konsisht edhe kameramani. Sjeni. Kameramani shkollës, bëj këto video. A, të lukë. Kur kemi përmësimin online, se punonim në kushtet të vështira, qa do Hasan se më ndërpreve në një biset dhe mua betë pune shumë të rëndësish? Të kërkoj shumë fati, se ti di që unë nuk duhet të të pengoj e sirë. Ti është të sola bukën, kam bjerë bukë me vesë, me gjallë. O kanë të ermalë, po kushtë të satë më ndërpresësh mua këtu? Po kushtë të satë? Po kushtë të satë, more? Zhduk mu, qërovë! Nuk të e propësht një... Mizeri, ikë se am lërë atë! Atëherë, të kërkojnë ndjesë për këtë incident. Zhdukë për të themë! Mishë edhe në i gjithë, në i lengë? Kjo ishte bashkëshorti, tha? Kjo është Canja, Hasan, o ka... Koler madhe, ta ishte dhe tjetërën se është tërësën të vdes bugën. Atëhere, me që
Asani më solli, unë të ftoj të hamë drekën bashkë. Faleminderit, faleminderit shumë, zyrsyte, ishte kënaqësi shumë që ju takova. Kënaqësi dhe për mua, në fakt, ne kemi patur mendje që të largohemi jashtë shtetit, se edhe ndoshta do e heq djalin nga shkolla, se mund të largohem shumë larg jashtë shtetit. Shumë mirë, atëherë. Shumë mirë, atë. Shumë mirë, kënaqësi që unë njofëm. Faleminderit. Model qen. Faleminderit. Shishir, një më pak. Do të vijojmë tani me dy artistë, janë të rinj. Marina. Marina. Ua, akoma gjallë ti më? Të dashka publiku shumë. Dëgjo. Më dëgjo një gjë. Gjallë, gjallë, po unë e di si mbjetoj. Më dëgjo një gjë. E di sot më vjen mua të rrëfem tek ti. Do më dëgjosh pak? Do supin. Dëgjo, di çfarë më ndodhi një kohë, më përndishte njëri. Për një kohë të gjatë, e denoncova në polici, kujdes policia me të dhe e di që prej asaj kohës më ka shqetësuar më kurrë. E morë mesazhin. E morë. Okej. Okay. E thënë ti nuk do që unë të nuk do të flasun. Okej, okay. Okay, Marina. Sa po fute në burg një shofer të pafajshëm autobuzi. Si si? Sa po fute në burg një shofer të pafajshëm autobuzi, sepse unë tani do i dal përpara autobuzit që çon plazhistat e hershëm, ta që vdesin për plazh, që i çon në spital me autobus nga Durrës spital, Durrës spital, do i dal përpara autobuzit të më shtypi, ai të futet ai në burg, sepse ti nuk do të më dëgjosh, do vras veten, se nuk kam ku zbrazen. Nuk kam, jo, po s'mund më të shfaj mua në këtë rason, nuk kam asnjë lloj faji. Nuk më dëgjon. Hip në autobus, shko në spital, bëj një ujë, një notë të mirë në ujë të ftohtë dhe do vish veten, beso, okay? Këto bëj. Atë bëra Marina. Dëgjoj, kam një mendim tjetër, zhyt dhe mos dil më. Zhyt e mes dal më? Po, provoj edhe këtë. Dhe provosh? Ti ngëlloj si frëngjisht, o Marina, po unë s'mund të vdes. Se ka i shumë këtë pasionoj mëndodhi, sot. Po jo, po këtë gjëra që më ndodhin, unë s'kam as dëshirë, as qëllim, as takat i bëje, kupton? Dhe ndodhi pikërisht që thua ti e nderuar zonjush Marina. Okay. Zonja Marina tash. Okay. Mm-hmm. Shkova në spital për të bërë një ujë të ftohtë. Do vetëm për të bëj ujë të, mos bëj ujë të ftohtë, se deri ujë ngrot, po për të hedhur ujë të ftohtë. Po bëj lëmsh me fjalë të tua. Po. Për të hedhur ujë të ftohtë. Po. Mbarova dhe dola te rruga, po pris autobusin. Mhm. Kaloi një zonjë, ndaloi aty, të lutem pastaj më ka rënë goma. Ditë ndrosh gomta, ishte zonjë grua. Po. Ç'a ti thosha? Shumë mirë, shpresoj ta kesh ndihmuar. Do takon ti sigurisht që ndihmova. Ndihmova, bravo. Okay. Ndihmova, pavarësisht se isha lodh nga plazhi dhe nuk kisha as dëshirë, as qëllim, as takat ndër akomas. Çdo gjë të jetë u tregove gentleman. Mhm. Sigurisht. Më kishte zënë një uri kështu nga plazhi se sikur të gryen uji detit e të merr uri. A janë ndrove gomën? Janë ndrova gomën, tha të lutem, tha, çfarë të detyrohem jo azhi, tash po mirë, lejo të jap të paktën një kafe, tha një kafe do pim, tha. Çka ka të keq? Po jo, i thash të lutem, jo, i thash. Po jo, nuk ka të keq, po ja, më ndodhin këto fatkeqësitë dhe i ruhem. I thash jo, të lutem nuk dua kafe, do të pish një kafe, tha, për kokë të fëmijëve, tha, do pish një kafe se bëhet që më ndrove gomë nderove, tha, se do ngelesh këtu. Dakor ti thash. Ke qenë ndonjëherë në spital të Marit? Ja 1000 lokale që është bregdet, ja 1000 lokale rriesht. Po. Ky që hapi kraun këtu për të pirë kafe, ne që i vetmi që kishte edhe një kat motel në katë dytë. I vetmi, a shi, shi si varturin, do nuk e kuptoj më varturin. Se e kërkon po, pse, vet, po, u, po, e shakar, kërkon po, vet. Më fal, un po e ngisja makinën o Marina. I lëm këto. E hapi kauni tash, ja ke tjetër më të bukur aty poshtë. Jo, ngela tash. Ai pit kafen, ai pit kafen. E pim. Okay. Kafen. Unë të thash që nga plazhi më merr uria. Dhe i thash më fali tash, unë ta braj ta brakom, ti duhet më jep 10000 lekë pranova. Mund të marrë tas se babi thash 2200 bën. Aha. Merrem. Okej, okay, shumë mirë deri këtu. E mora. Hidhi, hidhi piper më tha. Aha. I hodha piperun. Hidhi, hidhi prap tha. Okej, okay, hodha po mendoj se mjaftoni tash. Hidi mor piper tha. I hodha piper, pa mba bëri kështu një shtres piperi nga lart. E hëngra ta se babin më dogji pak. Kaluan nga 5 minuta sikur fillova sikur kështu. E kisha nga piperi. Dhe aty kujtova që këto pikante të japin kështu vigorozitet. Edhe u bëra si kështu si. Dhe kjo më pa. E kuptoj që kisha rënë në grackën e saj se unë s'kisha as dëshirë, as qëllim, as takat. Më kapi njërë shumë nga gusha. Më të rojshë i këshu drejt vetës. Më të rojshë i këshu drejt vetës. Po, e kuptuam. E më tha,
çfarë? A ti të bësh gonë? Ishte rënë prapë koma. E kishte fjallën... E mbaru për historin? Ty bëm lartë, në zora piperi, të keqen e piperi, dhe zbritëm i thash, të më mbash mënd që ma punove këshu i thash. Të lutem, tha, po doja ta shpërblia për gomën. Dollëm jashtë, a mund të më qosh të lutem në shpi, thash, po, pa tjetë, pa më këshu, nuk ka më këshu, i thash. Dhe kur dollëm jashtë, si për këshu do dhe thënë, se nuk e dipse, i kishtë erën goma tjetër me gjithmën goma e makinës. Okej. Dhe më thanë, dropa gomën, se s'kemi si ikim. Okej. Okej, thash, vetëm do ikim, mama, në bas gomës. Ja, ndrova gomën, me krik, aty. Tha e, pa të do pishit kafe se u lodhe, tha për gomën. Filoj prap. Nuk, dua kafe, i thash, më ka maruria nga plajit, dua ta sebab. Hini piper, më tha, ma futi prap. Sepse u nuk të kishë as dëshirë, as qëllim, as ta katë. Si më shvizoj do femra këshu, o Marina. Okej, okay, kuptova. Okej. Okay. Kam një këshu, një survejim që bëra. Tu ta sebab të lokaleve, i të një misë shpifë, shumë. Ti Marina, dy të bësh ta sebab. Pa të keqe, nuk kam as dëshirë, as qëllim, as taksi, do mos ta kapë. Dgjoj, nuk do vish më në skenën e Kalifornias. Këtë nuk e vendos ti, e vendos zoti Franka. Të po ta themu, ja po ta themu, nuk bjen më këtu. Mirë pas, lanë të mirë. Andej. Korët e motët. Ola Miguel, ke pasarot. A ke fol me pushin me donin, ke pasar. Ola Miguel, ke pasar. Korët e motët. Orë të motrët! O, si kanë, ku ke ardhë, o, si kanë, ku shetë ti, morë? Kam arë bërtë me për të farë kosi. Ku shetë ti, morë, se s'ta latë me fejtë gjumë në në me sklepa në përsy. Kam arë bërtë me farë kosi. Për sa ke ardhë, ullu jërë. O, sa më ke tremë, rëpë të motrët, ku është, o, zëtë së përashojë të sytë. Për sa kishe ardhë, rëpë të në shpiteme? Për farë kosi? Po, për të farë kosi. A i zjetë e ropt? A i zjetë e farë në kosit? Jo, se gjitha. Po, normal, më zigandëse. Më sakë të rra që shu arredimin e shtëpisë. Arredimin e shtëpisë. Po. Ti, po. Gjithë kjo vajë se vjen në tretë natës me pa arredimin e shtëpisa. Po, arredimin. Arredimin. Arredimin, pra. Arrestimin e shtëpisë. Po. Po, su i të vërtetët pëse kjo arë rëpë të motat se gjvesha me shikim rëpës tek. Të gjvesha, e di ku shë jam unë rëpë. Unë t'i hesë rëbët me shikim, gjikon t'i lacit, moj. E, në fakt e di pëse kam ardhur? Pëse kjo arë rëpë? Për të vjedhur. Për të vjedhur. O, rëpë të motat, në gudëllisë dhe s'ta shërëpë. Në gudëllisë dhe pëmë prekëm. Kjo arë me vjedhë të kënë rëpë? Po. Unë që e kam shpik vjedhjen si koncept dhe kam kryu vetër. Jo, po kisha nevoj për lek dhe prandaj kam marrë gjitha shtëpit me rallë. Kisha nevoj për lek, mraf pika, një vajzë brisht si ti kish nevoj për lek. E erdhë kjo ardhë me vjetë të bosja. Pa. O gjigante, ti për pak kish pëturë pëse e kam deren me laser. Ti kish të bë mishin si salam, po të kish e dal ga dera. Ta bën mishin fit. O, kam pagu $1,000,000 sigurin, moj ti sigante, s'ka shans për vjetë mu. Shiko ta sigante, mirë se hyrë. Të pësash se si të vjetë, apo... Të sërën bosi. Se kam pasur gjithmonë në ndër. Se o jenë kam, shofrë, se o jenë kam. Po, 2 metra pelë, rëpë fiks. Ta shi, si ka lëpë, je okej, rëpë të motë. Ta hesë trunin. Po këshu, si punëtor dërtimi, si së thëtë varosis, nuk mund vjetë, shë sigante. Se? Po kushka me vjetë si shto, e ti qërre, kushka me vjetë si shto. Robi, kushka me vjetë, do tjetë që ka provokativacion, rëpt.
Do të ketë sikur. Po, nuk jam provokuese, më fal. Po jo, pse ti do të jesh më i pal recipet holl, rap. Ne me një mini fund holl që po të kapi tjetri, fa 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 tu në shop ta habisësh burr dhe huj. E kupton? E fillim. Është rregulli i parë. Po rregulli i parë, rregulli i dytë do të thesësh sistemin e sigurisë rap kur i shkon në shtëpi tjetrit. Po për më kollaj ta shpjegon bosi. Shko shtri u krevat rap, zënë se ti je un. Okej. Okay. Po kjo shtëpia jote rap, të dashur okay. Qafën prap. Se s'na kanë s'na në hapë sytë mirë, shtriu aty, por, bravo. Ta shi ti e si kanë ti lasi të rëpë të motat, okay. D'akord? Unë jam hajtuti profesionist, d'akord? Mm-hmm. Bravo, zvishëm, zvishëm, rilishëm. Rilishëm, rëpë të, hi si kretë, zesi e shpitate. Zene se sa kitan katushi, liro me fajsë, rëpë. E lirë jam. Por, rëpë, e lirë, po të liroj unë, rëpë. Ta shi, u fut zigandi mrenë. U futë që i kanë t'i mrenë. Mm-hmm. Ti e sumë, rëpë, ti e sumë. Je sumë, më i ti sërë. Po pëse rrime durë për pjetë, që e t'u bo? Që e t'u votu në parlamenta po, jam pronë. Që e t'u bo, e t'i bo? Pëse gre dorë, nuk jem si më i shruese. Po, dhe, ke nëj pyjtje të kesin për story? Po, më të pysh dhe njerë të lutëm. Po, hidhje, po fli shumë, rëp. Okay. Fli shumë, nina, nana, rëp të motrat, fli moj le purushe. Nina, nana, rëp të motrat, fli moj le purushe. Bukur, rëp. Jenë shumë, stash. Stash kam hyun, po ti s'disen, rëp. Se, po pëse ngre dore, në ti vajtë. O, e ti shojse. Pse ngre dorë, a ki pa në e rëpë të fletë qështu rëpë? Qa është kjo morë? Êshtë si të flejë unë qështu? Pse të ba më rëpë të motra? Ku ke pime që? Okej, okay, vazhdojmë dhe njerë. Vazhdojmë, po, mos mi ngre dorë për pjerë. Je, shumë, më. Se që fa ka me këtë dorë? E, po, mos të ngre dorë, bravo. Okej. Okay. Jenë shumë, e? Eh? Mhm. Bravo, rëpë. Kontrollon terrenin arës të se okej, okay, para mrapa, shkon edhe në hale, po më përtoj me shkutash. Qa bërë? Jam duke përfshirë të roli fix, për t'i vajzë. Si për përfshirë të roli fix? Do të futë tjetërin rol fix, rëpë. Me t'pa, a jenë gjumë, do t'vinë, krevat, aty, t'shrof, a jo okej. Okay. Të të prek pak balin, mos ke temperaturë, rëpt. Aha. A kupton? Po. Po, do t'i shkosh deri në fund rolit, rëpt e botë. E pastaj? Pastaj mund shkojmë, po s'pën që këtu shkojmë ke hoteli tjetër, s'kam një 2-3 hotelet mijat, rëpt. Aha. Të kalojmë një natë bashkë, si ta hutësh tjetërit. Nuk mund të vjedhësh tjetërit këshu direkt, do të shkosh jere me te, do të rishme te, t'ja fitosh semrën. Masi ma ke fitu semrën, rëp, ti jap vetën, s'ka nevoj me bjetë. Aha. A kupton? Po jo, se këshu shumë gjatë i bje këshu. Shumë gjatë, e? Po këshu ndryshe s'bjetë dhe të mu, oj si ka te. Se unë jam si ka në lasë. Ta shi unë them të bëj me dhjerë të krevati, rëp. A kupton? Po, dhe thën, provojmë dhe njerë. Shtriu, të të cërë. Shtriu, okej. Të cërë, po s'vishu, rilishëm, rëp. Lishëm, të tjesh si kantë, edhe nuk më të vjedhësh pa pas masa sikurie, do të keshi si kantë mra pa vete, se kuptëm. Ti o lepurosh i pa eksperiencuar, do të punosh për zigandin rëpë të mota, ti do punosh për mund të marrë 10% shintat, ti gjej unë klient, ti kesh ku me vjedhë në për komshirëm që s'kan, edhe miu shkër largohet, thynë qafën, s'ka që me hangër. Mirë, po dhe gjo, pasër gjunat punoj unë, gjithë kë femër të punoj e më falë. Së është gjyna, pëse të mendojnë si kur t'lidhe me i bashk, të marim ma të rengjin tatë, shë t'i sim botën, me në jetë privat. O, oh, me jetë privat? Me jetë privat. Me flutëru në pire bashk, rëpë? Unë t'i bashk. Me shku në parajs, ti me mund shku në parajs dhe kështu në krevatë, rëpë? Unë me të shkojnë fund botës. Po, më rëpë të motër. Fund botës, do vish dhe ti në fund botës me mua? Ti i femër si ti si ka, dhe i meriton kret, rëpë të motër. Do mi japësh? Kret do t'i japë, rëpë, por si fillim, unë filloj, ta fillojmë nga këtu, rëpë. Po. Të t'jap vetën, rëpë, ta dhe t'i esim rëpë atë i herë, edhe të shkojmë, mërë, ta shiojmë mërë jetën, mërë, se jetë ashe shkurt, mërë. Dashurohemi. Po të dashurohena, mërë, rëpë. Po të dashurohemi. Po, rëpë të motër, po sje, po sje, mërë. Qa ka? Franci! Po? A
me gatron. Këtu vetëm kemi bos seksëm, ta s'ni nga këto budalicit që të. O, Lepurush, është tekniku i lavatrices, teknikur. Sero, kemi problem me... O, Franci, tem du budale, budale, gjithë kohë, du ke budale, unë nuk i besoj këto. Po me e ca leksione, po me e ca leksione. Ca leksione, se si bëni... A ti po shkrivat, Franci, gjarë shkrivat. Jo, dhe ma ke këtë kuptuar, nuk është fare ashtu si që me ndonë ti. Franci, sjaroje këtë se ju hova sipër e hëngra. Sjaroje. Po sahet moj se është kripur. A dhe ti do më... Ja ti shijen, a? Ja ti shijen, a? Kusë është kjo? O, mos uhani, është një sytet... O, ti shi... E, o! Se shkre e param, sash, pa lacërën i nervët. Së ta kanë dalë për balë burra si ka ndë, në bëti kap, kap, kap. Durat është të shpjegoj, një sytetare, aksidentalisht rëshkiti kama këtu, edhe i thashun, pëse, a u vrave, po, erda, po e ngushloja, edhe... Nesë, unë marrë avokatë, në rëpë s'plasë ma. I rëshkiti këmba të krevati jone, po ti më pje, po e pësa do të pojë, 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 po e Tani do të stojmë në skenë, në hatësin e bizneseve të sukseshme. Ajo është Pronar Fati. Po Marina, po ku e mërë të? Po ku e mërë të? Që ka ndërë të? Po pëse ka të ndisë të? Vesh kej se du me e thonë këtu për e të parë publikisht. Parë. Gosë më e mirë që e, gosë më e siel që më mërë të. Me pas qëpë se kishim dy afa u taku, sa daba duhet aty ke o borri klani. Dëku direkt në dhe qelësa te laje dhe ma silë për 10 minuta. Po sa rrë. Se ma përnë gjithë mund të punë. Po për që të se, ke atë që është në sedrës, ma e ke mërë të. Që më mërë të? Që të kanë dodhur, ma? Si këshur shkur këtë vend pa vend, shisë që të kanë bërë? Jo mërë të goj puqër kjo, për këtë e ke? Dhe që ajo duket që dikush ta ka futur ty, po. Lene mërë dagu pra mos, a shu ishte puna se desha me zjeruj qik biznesin me thonë drejtën se kena ardhë me investim tjetër komplet, Marina. Shik, kemë nduar diçka tjetër? Po, po, duke që gjitha shi po vje vera, dagu? Po. Edhe, thash t'investoj në dhërmi, dagu, edhe t'a hap bar vaqarri, dhërmi. Gogja guzim, ose t'ha përsh tani... Po nuk ka si loj risku, mërë dagu, s'ka si loj risku, se hec vet emri t'ashi. Sa ta morin vesh dhërmi që është t'ap vaqarri aty, fillo puna, mërë t'a... Je guzim shumë, t'a kam të një gjithmonë. Mubiles, a disa herë ma kam kërku për franchise. Se ke shqitur asë njëherë? Se ja pa te, unë kur në botë që t'bë... Ta apin Madrid, ato t'fitojnë prej meje me gjithë këtë punë që kam grejtun. Shkova atje, Marina. Vetëm thua, i ke kopsitur letrat. Se di që kjo është... Unë punoj me gjithë gjithë të jeti, Marina, se na njef gjithë pobli mërdaku, së punojmë do të kotëm kotë. Shkova ta kova sotirin, ishte pronari tokës atje në dërmi. I dhash leket në dorë, firmosëm të dy, fillova në dërtimin, dërgu. Ka që letë ke pasur? Direk mërdak, 2-3 gjona, bam, bam, bam. Nesmen, vjej burë, që ishte i venit. I venit, moj, dërmiut, vjen aty me i lopat, Marina, direk sa e pa. Gjesti bukur, asë i kom shikam përshqipi. Mu bëzë emra ma, lesë, se zakonisht para vinë njerëzit vetë me timu. Erdi me lopat i shkreti aty, me lopat mu direkt mas koke. Se? Ra shpan djenja. Se, se kuptaj. Edhe filloj mra para pastaj, mas isha këty, se isha pan djenja. Se, mo fati, pëse? U përmena mas e gjysore mra dhe i herë. Herë në tretë kërë i qova i dhe shqapat e mërdaku. Tha, si vjen ti dhe ndërtonë në tokën ti me. Pa, ishte e sotirit, Oka. Ishte e sotirit, mërdak, thash. Aj, sotirit, aj, sotirit, që atë t'i beja ti. Ja, mu pranari tokës, ta. Ti e, thash, valla, unë kom arru për me sotirin, valla. Jam dhe unë, itë në zjerë letrat që ishte pranari tokës. T'merë? Mi mërdak, sa leke ke, mërdak, thash. Pash, zotë, vetëm ishe atë lopatë, thash, se kom menje. Kur fol me njërës me lopatë, andorën, mi gjithë vë menje, taku. Nuk e moj menjen. Hik, aj, dhe shnet. Po si e bleve dy herët njëtë në pronë? Dy herë, mëlla, dy herët njëtë në pronë, më miku truni, mërdak. Po shqyrë me thonë drejtën që pata një dy tre gjona që i kësha rrit një dy lekë, pata ullë investim për tavone. Shpërdzova ato, e në kuptojnë. I futat një të lejtë dy tre detaje, pa i bot tavone, thash, hajde, vare, qkoj ku qkoj dhe. E ndërtove? Filova të ndërtu, Marina, mora puntoret, Kjo të ndimoj vërtit apo jo? O, taka, disi mu bo zemra. Për zotit dhe shfalimnerit, për zotit vend si kjo s'ka, direkt e im kapi këtë pjesë të te. Po pëse pas kanë kështu? Të nga ju bukë? Rashin gjumën, tako, erdhen me uja të fshatarët, gjuj uja këshu përmet që... Po kjo pëse se kuptaj? Po si shaske lokali ime, se që fshat avonit pak të një shan regu, që shan fillu direkt, bam, bam.
Sa u qova ta kusa bola mradhe herë, se ishte me nerva, shpejt e shpejt. E pas janë gjithë këtë, si taktik. Kanë dy herë, më nuk e tishëm. Tha mu, që po bëjmë të ti mo? I që mërë dagu po bëj biznes, ta shumë, ka bletë tokën e gjitha. Këtë tokë e bletë ti se me mu s'ke mbyllë gjitha. O, tak, me shkom bletë dy herë këtë tokë, o, shoku, që e në të po. Pronar tjetër me letra të rregullta. Njoni e kishte. Po si mo të tre me letra të rregullta? Sot i kishte 2004-ën. Ky tjetri i dytë që erdhi kishte 2008-ën, ky tjetri ishte i fundit 2022-shin. Dakor, kishte super leje. Po të merr. Po tash do ja bëjmë bashkë vllaz tash jon pa kokër leku thash s'di ku me gjet. Se di tha gjej vet bulo vet, i ka dakor thash. Bën çat bot. Do i lenja 2-3. Ambazhuara ja 2-3 kështu pa i bot, dakor. Tash na maj gjithë të legët sa i ke këtu, i tja bledhe këti tokën. E bledhe tre herë? Tre herë ko bledhe tokën dhërmi mërë dak. Për me ndërtu biznes, a shëfti që buhet o poja. Vetëm se daku, mo tërë si është të umetës, mirë të rafmet, që se kena... O pëse? U bom këshumë, ma të bilës kur smerdi njën e herë në katër të bona me rakëlla, shë risha të pashu. Por pëse s'vjena njëni prapë me në rame të lepronar tjetër për takë, ku umpsum me lopata kokës. S'ke pasur fajnë. Edhe dagu, vetëm se është umhet stërës të shi, nuk më ma kolona, nuk rri biznesi mëllë. Po nuk rrinë më rore qas ka bo më vla, më shbo si ka laje rozafës më vla, nuk më rrinë më vla. Si të shembet? Më shembet më vla, ka laje, nuk e morë vesh më, bitch bari që du me bo më shembet. Po shindo një gjënë në ndërtim, ose nuk e morë vesh, ore, ore, qas ka bo më vla. E, mora grun, jo një, i lash dytë sopë, jash, a këtë, e bitch bari. Qo u mjes, qif më tokë, bitch bari, së rrinë. Po mendoj e mirë, se... Mora, babën e varrosëm, aty i thamë, rri 5 minuta aty, 5 minuta, rri ta shofë mirë, mëse ka kjo. Neti aty i shkejti asë si gjo mërë dzerë, asë si gjo farë. Pra pushen. Marëm qune gjajës e është i shtrim një 4-5 vetë aty, këmë që jo. Dzerë më nuk ma farë mërë dhe, kështë ta abicë më mërë vla. Po ma shpiko pak, që ka diçka, se mbase mund të nga dëgjojnë do një inxinjer, apo se në do një arkitekt? Po se di mërë dhe, ku të shisë, në është ta, ure, unë, së para kam bo në aja gabim në biznes, e kam bo, po të vishë për shumë vajqarë, disi është ajo. Tavani pra është. Dalon komplet, e kumëto, ajo t'i është fillim trukës kombinat, dalon ajo dritë, allo. E kumëton? Ka i shumë dritëson. Ka i shumë dritëson e. Kurse këtu shi që kanë bohën, vej gjasht këshu, kalama, kalama kashte, e ke parësysh? Pa? Sa ndërtoj betonin si për mbi? Fati, për si e ndërtoj betonin mbi kalama? Po nuk më banë në më fati. Po pëse s'ma betonin mi kalama? Po mirë ti, po ata njerëzit e tu nuk të thonin këtë gjë. Po si e bëj vetë, veç me grune bëj edhe. Pim na i teke, mi as fillon me ndërtimin. Papi, e ke nga lopata në kotë. E kam nga lopata, da ku të iki sot, edhe se zbon duhet ndroj ato të kashës dhe duhet vej paleta druni, se në është ashtu më ndaku. Prap, nuk besoj që do të mbaj, prap, si do që tjetë. Do vishta pimi birke lokali? Pa, hajdo, pa, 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 Tani do të mirëpresim dy investitorë strategjik këtë radhë kanë ardhur për të folur për biznesin e tyre që realisht mua më duket shumë i dyshimt. I mirëpresim, zotërinj, e janë në skenë. No, they can never keep me down, I'm growing. And if I ever fail, just know I'll grow again. I never quit, cause I know that every we lost me. Lead to another win, I'm going up. Si, how you doing? U, I e shqiptare, zi, arroba. Mi mbrëma. Good morning! Në fakt është mbrëmje, nuk e di a e kupton. Good night! Dëgjoj, pas ke përparuar shumë mirë me anglishtën, a? This is a pen! It's my life, thuj dhe it's my life, o zhi, o borë. O zotrin, tani zotrin, thamë që do flisë të sonte për biznesin, kështu që kemi nevoj të dëgjoj më tepër, si do të funksionoj biznesi juaj? Baza është ashashi, o zhi, e dim, kretë. Ashashi medicinal. Po, ashashi medicinal, o zhi, edhe në kënarë me investu këto, nuk i thamë kretë detajet, o zhi, se detajet kërësor është veni, ku do ndërtojmë te, o zhi. Pikërisht, ku është veni, e keni gjetur? Po, si se kena gjetë, o zhi, a di kush jena na. Ne jetësi me plan biznesi motrë, se mos të angatro, ne jetësi me gjdo gjë, me ekonomiste, me gjitha, nuk gatrojemi me këtë pjesë. Po si dhe ka ekonomiste, o zhi, ne. Shpa, foto janë brapa, po më basë mos është gatuar i gjë. Po kjo është godina, kalumi të bëj zirë në për Tiranë, o zhi, me makinë kratë kundër, e poshte, o zhi, më pëlqenë si godinë, do të marrim te. Si në parlament, dhe kjo është parlamenti Shqipërisë. Po, po, kotri, o zhi, jo, kjo është i zënë, është i zënë, jo. Vetëm ditet e shkojnë e zënë, rrinë, ca vinë, ca zvinë, rrinë, 2-3 orë dalin. Dëgjo, është pak e vështirë, hishtë dorë. E ka zonë venin këtë, o zisë po hinë punë, pak të ta përdojmë në prashtashtë. Më dëgjoni mua, hishtë një dorë nga kjo, godin gjeni një gjë tjetër.
Keni ndonjë alternativë tjetër? Ora, dhe stallat ishin mirë, po s'do ti, ka stallat ishin. Po jo, zi, jo, nxit me. O, zi, ne mund shkojmë dhe lushje, se kena më afër me kuksin e ndërtojmë lushnjë. Lushnjë? Po. Po mos e keni pak vështirë mënyrën e transportit, e keni menduar? O bosh. Mënyra e transportit tash e menuar me o zi. E kena menuar. Po, e keni menduar si? Po, me mjetet më të mira o zi. Me mjetet më të mira? Po. Me më të mirat që ka, o zi, ka e punëtor tonë, o zi, se kena shumë staf, o zi. Po, në fajtë se se kuptoj pëse na doli kjo makina. Kjo është makina që do punëtor të thjesht, o zi, më i thjesht, më i rëndom ti, roja, do kjo utoj me Bentley, o zi. Me Bentley, a një Bentley. Ju, që shkjore! Si kjo kolegu i të po e shë për herë të parë. Që shkjore! Do utoj punëtor të, o zi. Punëtor të kujtërë! Ure... Ose e vete, në gjijin! O, Giz, mos rikë shumë se kujtoj se u puthën buzë, o, Giz, e, përkë shumë, e, bëjnë kaktore! Ose e vete, në gjijin! O, Giz, punëtore tanë do qojnë me këta makinën këtu? O, gji, kretë stofi, o, gji, kurse ne na me Rolls Royce, nëse e na shefat, o, gji. Jo, unë jam e Golf Dysht, nuk e di me qaj jeti! O, Busha, a di kush jena na? A di kush jena na? Di kush jemi na! E di kush jemi na! Okej, okej. Çfarë do bëni për komunitetin? Si ju e dini që kur bëni kontrata ka shumë dhaja, diçka duhet ta bëni edhe për komunitetin. Po si s'do bëjmë zi, si fillim herë do punsojnë diku ke 2000, 3000, 7000 vetë, o zi, se do ketë shumë punë. Bravo për të vlerësuar. Po, diku ke 3 veta lan fillim, nuk e di pse po e. O, bo, a di kush jena na për të. A di kush jena na? Se më duket, duket. Jet, ka e di po sa sa tik nervore ke atë më friksoni. Aha. Për posa jo zi, do ndihmojmë dhe artin dhe kulturën e lushnjës së zi, për shemb do bëjmë skulpturën mes lushnjës së zi. Skulpturë, vërtet? Po, interesante. Ja mund zhveshur. Kena mendu lushin, lushin nudo e zi. Mendon se po, komuniteti do ta përqafoj këtë? Jo, jo, nuk është për të përqafuar ajo, lartë qoftë. Jo, për ta përçafuar. Jo, nuk e përçafojnë dot se e kanë dhe larg o zi, plus se do bëhet dhe madhe, po e veçanta dhe artistike kësaj o zi është se lushi nga mesi i lart do kuptohet që është lushi. Po nga mesi e poshtë do merret vesh ama shkolla fen. A ke ndonjë koment për këtë? Këtë nuk e kishim folur parë. Çfarë ndon? O zi, këto zona shesin, o zi, shesin to. Shesin me, po, po aq shesim na gjë dhe me tyre, pse më djer nuk shoti si kocë. O zi, po ti je ke atë lezetin o zi, kur shef, o zi. Ka lezetin unë. Kurse un jam si. A shua shkuash? Po mos i beso bustit atë. Jo, kështu, a di pse e kena bë këtë, se edhe s'dum ta sikletosim dhe bur dhe lushin që e lërini fare, e lërini fare. Po mos e bëni fare bustin më mirë. Dëgjoj. Kalojm tek kriteret, se besoj që duhet të keni shumë aplikime. Çfarë kriteri duhet të përmbush punëtori juaj? Punëtori lushi zakonisht është marrë me këtë, punëtori herë duhet të ketë eksperiencë punën në hashash. Hashash medicinal. Ke punu me kapsulat, me dritat, me spritin, me këto duhet t'i njofi krejtë si. Duhet t'i njofi si, sidomos, të me thënë ta ka qifojnë fillim duhet jetë shumë i mirë. Mënyra si ja ka qifojnë ka të bëjë shumë lidhe me biznesin. E para. E dyta është nuk duhet ketë asë një fara jo, po pati farë brenda, disa keq dhe më koka, dy netë brapa. Qa po flistim? A di ku shena na o zi? A di ku shena na o zi? Sërë duhet me ta thonë o zi kurse? E di ku shemi na o giz, e di ku shemi na. A di ku shena na? Kush pra se vdi. Po pra, mos të rrë kur të për ashashën medicinale, o zi, ka për ju stazhinimi, konservimi, stabilizimi, shtrydhje, a kuptojnë, dhe do njërës me eksperiencë, o zi, minimalisht kënë punu në londër jërë, o zi. Ore, falë që po të pjesun, falë, më të vejgje, ore, atë që në alës tim, se nuk e fusim ne. Se sa bëne, zi. O ditë ka punuar gjitha të koj, a i ka punuar me shalqis, ka lidhje me pjesë në ashashë, po ka pështime që i rrinë. I rrit zia. Po bo që është e vogël, shalqinë është ka, qa lidhe ka? Po si dhe ka bari me shalqinë, o zi, o a... O, budala, diti që janë të duja e shilatore. Falë se ne duhet të përgatitemi me një tjetër në zi, që t'i koordinojmë i detë e biznesit, se na pa aksidentohet. Ja, kuptoj, po ja them unë për para, që ju kur s'kene për ta fituar. O, kush? Licencën, ju kur, në Shqipëri kur një. Po ne vim për Londër, o zi, me lek, për me ndërtu biznesi s'na leni. Po kush jeni ju? A dini kush jeni ana? Ju kush jeni dhe a dini kush jeni ana? Kush jeni juve? Kush jeni ju dhe a dini ju kush jeni ana? O zi. Po kush jeni ju? Ju ne kush jeni ana? Kur i thua se ta di. Po bra. Kur ka jena kush jeni ana? Ne punojm në London, kena ik,
Kena sakrifiku o gjithë, jo se do themi fjallë të rësishme. Kena ik për i varfrije këtu o gjithë, se s'na kanë dhënë lek ma angras bo këtu o gjithë. Kena ik, kena lënë lërshtë atje, kena riziku jetat o gjithë. Kena punu, e vi me investu këtu në atë dhe o gjithë, me si e lekun këtu. E ju s'pleni me bo biznes o bosh. Se unë s'potale më gjithë. Ne punojma ne o gjithë, vime ndërtu biznes nuk le tjetëri o gjithë. Njani do rëshvet o gjithë. Tjetëri s'do se ta merë konkurenca më sërti o gjithë. Pëshaje, pëshaje. Falë, thashë se pëshështë, lushi. Me emocionoj shumë, gjithë. Kush jenë nana? Emocionoj shumë. Atëherë, me këto unë besoj që du të mbyllim kush jenë ju përfundimisht. Se bërë 100 herë pitem kush jemi na. Kush jeni? Nuk e diti kush jenë nana? Jo, kush jeni ju. Po pra. Cause I know that every we lost may lead to another win. I'm going up. E, po, shqyr, o shqyr, që më kapi një plan të mam, shqyr zotit. Për shëndetit e dashumiq nga Santuca, Munela, Nutella, që është gjithmonë në dispozicionin tuaj në teren. Sot jam pak në menerva, me thëmë të drejtë, do thonë ju pse. Po njëri që më shkruan në Instagram, mu interesua për mua, ajo gili vidi, po më shkruan të dyri këtu shë gjokje, sepse unë beqare jam ju e dini që unë dua burë. Pash fotot nuk më pëlqeu, i thash faleminderit se jam interesuar. Doti që këm gultë ky, po më kokmushk njëri unë nuk kam parë. Dhe pikërisht këtë do t'jetë dhe pyetja për sot. Çfarë quhet një kokmushk? Kush quhet një kokmushk më saktë? Le të shkojmë të marrim disa mendime dhe opinionet e qytetarëve. Përshëndetje djali. Përshëndetje. Si kalove? Djali, tash 24 vjeç, haj. Po mirë, kompliment ndoshta. Faleminderit. Fjala kokmushka, mendon ti se është një ofendim? Fjala kokmushk ofendim? Po. Jo. Madje, mendoj, jo vetëm që nuk është ofendim, mendoj që është nga komplimentat më të larta që mund të bësh njeriu, sepse tregon vendosmëri, këmbgulje, domethënë që kanë ndanë mendjen për diçka, nuk e pengon asgjë askush për të arritur. Një shembull, pse mendoj kështu. Përpara 2 vitesh zbulova që ime shoqe më tradhtonte me komshin përballë, me cukun. Edhe i thash, e dashur mos e bëj më se nuk ka kuptim, e kupton? Edhe më tha, okej, okay, do flas me cukun, tha dhe do përpiqem kështu, që mos të tradhtoj me cukun. Në basë 2 ditë shkoj në shpje, jemi cukun në shtrat. I thash, ne folëm ndryshe, më tha i thash, të lutem mos e nuk do buri, po është kokmush këta, këm gullë, kupton? Dhe i thash, cuku cuk, unë dijem keq që ti për bën këtë, i thash. Më tha, nuk tha gjë në fakt, po gruaja tha, lese e sjaroj unë. Dhe po, unë dola nga natyrë në kuzhinë, në salon, po i dëgjoja që bët debatonin, i thosht mos ma bë këtë, unë e kam burë, si do që tjetë, është babaj fëmive. Okej, në basë disa ditë shkova prap i gjitha prap në krevat. Më thash prap i thash, nuk e serua, më thash shpirt, nuk t'la gjitha i thënë, është kokë mushk, nuk e ndalon asë gjë. Thash ishte do kokë mushk ishte cuku, unë nuk ndi esha mirë për këtë fakt. Kështë vendosa dhe unë të tratoj gruan, të ishtë problemet një të monedhë. Kështë që tratova me cukun, erdi, nga gjithi në shtratë. E në thamë, po qa bënë, më tha, qa bënë, tha. E, thash, nuk t'la gjitha i thënë, po është kokë mushk. E kuptova? E kuptova. Cuku nuk ndalet, është i vendosur. Po mirë je kështu? Pas tradhtis, pas... Bas tradhtis të gruas apo times? Po të dyjave. Mbas tradhtis të gruas, u theva, unë gjeva pak zëmërthyër, të jemi sinqerë. Nësa mbas tradhtis i bëra unë, me të unë, kam 2-3 afi fli në brinjë, nuk... Falim derit. Po është kompliment për të qëmë. Është të regonë vendosëmëri dhe vigorozitet. E zonja këtu. Përshëndetje. Përshëndetje. Si jeti? Mirë, Santuca, se jemi bërë si të shpis tani. Si ke qenë? Mirë. Juve? Po mirë, ja, në punë, në punë. Si pas teje, kush quhet kokmushk? Fjala kokmushk. Kokmushk. Tani... Kush quhet më shumë? Unë jam 50-50, ta. Jam 50% janë meshkujt, 50% janë femra. Tani, se është rëndësishme kjo... Ndarja, po, po. E mesme e artë. Është... është shumë e mirë se ka dhe konsensus, më kupton se po të jenë të dy kokmushka, nuk ka përplasje. Po, po. Gjithmonë dy pole të njëjta bëjnë xhixa të kundërta të tërhiqen. Kështu që 50-50, 50% janë femrat kokmushka, 50% janë meshkujt kokmushka. Okej, okay, në rregull. Faleminderit, kalofsh mirë. Kalofsh mirë, miropafshim. O të boft mirë. Si kalove? Si jeti? Veç prej teje shof Klanifornia. Oh, super, super. Ato gallatat, ato gjonat, sa bukur. Faleminderit. Ha, ça. Kush quhet sipas teje kokmushk? Kjo është pyetja. I, po ti kujt di? Ça. Ue, ta ka dhënë plaka ime?
Jo, jo, po të pyesun ty kush quhet kokmush, është një pyetje. Unë jam. Pa di çka kokmushka jam unë. Koka si mushkë, vëlla, identik. Se plaka ime gjithmonë ka paston. Mesha 4 në shkollë, o kokmushk, po të kam thonë më mëso, mbiles deri 13 vjeç, e kam vazhdit emrin që e kam kokmushk Bylykbashi. Aq kokmushk më thirrte plaka shpesh. Dilça me lut me lagjën aty poshtë me ato kalamojt e vegjël, gjosha plakën nga lag. Hajde o kokmushk, po buka gati. Un jam super kokmushk që ta dishti. Pra ti e kokmushka dora vet. Un jam kokmushka dora vet. Bilës përveç kësaj, un tash punoj edhe me një kështu agjenci eventesh, edhe gjithmonë kam karakterin e kokmushkës. Gjithë bëjnë kështu bërbardhën, njëri bë princin, vetëm un bëj kokmushkën. Gjithë bëjnë foto me princeshën, me këtë vetëm mos bëj njerëz, e di pse ma kalon si karakter. Mos i kal jo mushka po. Mama s'm tregon më kokmushkën jo, jo. Me kalis, un tash i njoh shumë mirë mushka, është tjetër gjë, kali është tjetër gjë. Okay. Un për qenë si tip jam super kalja, më kupton? Por jam dhe kokmushk në karakter, më kupton? Faleminderit. Faleminderit ty. Mushka. Ajde, ajde. Por super. Shkojmë pak te çifti atje, çifti. Përshëndetje. Fillon lep. Fal si na ka bë me vjedh gruaja. Ha marr ti tani. Zdimi dhon makinës na myti. Si jeni? Mirë, si kalut? Kishte gropa, më nuk ishte faji im që kishte gropa. Mundem tani të bëj një pyetje? Po. Faleminderit. Kush është? Çikandej, hapo një çikandej. Ah. So, u afrua shumë te makina. Okej. Okay. Kush është sipas te kokmushk? Ti me kokmushk? Ky është kokmushk, s'm false, ngatrova. Ky është. Ky. Pse? Po se unë i them rri mirë, ky nuk rri mirë. Shkon tek masazhet atje, tek ato. Çfarë do të thonë të rri mirë? Të ri mirë, të ri urt, të ri bukur, të ri tamam si burë, të thot urdhron si urdhron, si që ka lezet burit. Ja, e shef është kokmushk, unë jam duke folur, kjo vazhdon me leje, Ha, falë. Meli, unë mendoj se gabon gruja, se është e vërtet që unë jam kokmushku. Po jo kokmushka, kokmushka është kjo, unë jam kokmushku. Kokmushku. Për një gërm tani se çbëri aja, çbëri uja, çbëri aja, kokmushku. Mund të jem kokmushka. Kokmushka ja. Ku jam kokmushku? Pse je kokmushku? Ti je kokmushka, se kokmushka është femër, un jam kokmushku, se jam burr. Ku e ke parë ti që ishte femër? Mushka. Kur e ke parë mushkën ti? Si ja kemi ul pantollon, po nuk e kam parë. Kur e ke parë? Ka mundsi ikni çikan deti? Përshëndetje. Po ku je mo? Po si kalove? Si jeti? Mirë, si jeti? Si ke qenë? Mirë, ja. Çfarë bën? Ja arrim, shikojmë, presim të hapet koha të vibeari mes. Atë verorën e hoqe? Jo, se kam hequr. Sot e pashë ta ndryshoj, ta heq sot, po e kësmet, të gjej një pemë që ta var, se s'dua ta var këtu afër. Kush mendon ti se është kokmushk? Pyetje. Unë jo njerë, që të jemi kështu realist, unë nuk jam kokmushk. Pyetje më pyetje, kështu në përgjithësi, po të bësi pyetje. Kush mendon ti se është kokmushk? Pe me përgjithësi këtu, unë, ti dhe kameramani. Kameramani se nuk quhet, se ky nuk del ndonjëherë në kamerë, kupton? Tani këtu përgjithësia i bie që jam unë, se s'po të kuptoj. Tani e ke me mua konkretisht. Se merr gjithmonë personale sa herë vije të intervistoj dhe të bëj një pyetje. Unë kam në përgjithësi, ti gjithmonë e merr personale. Tani po të sqaroj këtu, personale më duket se po e merr ti, e ke parasysh se vjen këtu te unë që unë jam tek punë, tek ku vjen ti me një kameraman që nuk del ndonjë në kamerë, po ta sigurt deri dhe vjen më flet ti mua për përgjithësi. Po përgjithësia këtu jam unë i vetëm. Kështu që të lutem unë kokmushk nuk jam, që ti jesh e qartë. Po mirë, po qetësohu, më qetësohu, po çfarë më bë këtë njerëz kështu më? Çiko sa vjen vapa çmendën këto? A të xhiroj her kështu ndesh? E shqyqyr, bravo. Këto pra të dashur miq ishin dhe vokspopet për sot, nga unë Santuca Munella Nutella, shihemi javën tjetër. Mbërritëm edhe personte në fund Klanifornias, ne do shihemi sërish të shtunën ardhshme, deri atëherë kaloni sa më bukur. Mua, natë mirë. Sa fëmi do të bësh gjithë se Gjevahir? Në fakt, unë kam qef 5 po patë mundësi. Po unë nuk punoj me naftë, more, Gjevaj. Nigjoj. Alo? Alo, përshëndetje! Valenka, me
Si që ja dhe tani se ebje do të mbrapa skenë? Hajde, gjojnë, si duat, për nuk ishe publiku e gjinë mbrapa skenë. Si janë me shesh, je. Yeah. O, po si e një mirë? Një mirë. Happy birthday summer, veqeti kasë kasë.